1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, edhe kjo është. Po e rrisim zonin në dhe.
Greetings, everyone. We're about to start. If you want to take your seat. Greetings and welcome to everyone, and happy International Democracy Day. It's fun to welcome all of you into this wonderful, beautiful assembly of Kosovo. And we're particularly honored to be hosted by the Speaker of Kosovo's Assembly, Glauk Kanusa, who's a wonderful partner to us, and we'll see him later, Minister Hajiu, members of Parliament, USAID Acting Mission Director Carrie Monahan-Hogler, thank you so much for joining us. Ambassador Alan Bowman from Canada is in Pristina on his way, so you'll see him arrive very shortly, and we appreciate his support. And welcome to Deputy Ministers, Deputy Mayors, Speakers of Municipal Assemblies. Hello, I'm Dina. Representatives of civil society, our partners from the international community, FES, UN Women, and of course a warm welcome to our Week of Women alumni. Let's give them a brown hand for everything that you've done. And thank you for having so many of you here today. It's wonderful to gather again in this incredible Week of Women network. It's my honor to open what we're calling the close of the special edition marking our 10th anniversary of NDI's signature event, the Week of Women. And as I said, to do it on the International Day of Democracy is so significant. I'm especially grateful for the generous support of USAID throughout 10 years of Week of Women. Over those 10 years, more than 900 women and men, alumni, have launched out into Kosovo's society, making it just, making it more equal at the central, at the local levels, in government, in business, in the media, in civil society. You are the change for Kosovo and building democracy, so thank you for all that you do. I also want to begin by paying a tribute to NDI's beloved chair, Madeleine Albright, whom we lost last spring. She fought for Kosovo's independence, for the equal participation of women, not just in Kosovo, but around the world. On a personal level, I lost my personal mentor, who had been with me since she was my teacher in graduate school, and literally launched me in my own career. So we all miss her, and we honor her memory by working for an inclusive democracy here in Kosovo, and every one of you here today is part of carrying on her important legacy. I also want to pay tribute to another great loss this year, our beloved alumni, Muyahi Dedushai. She passed away this year and was a great civil society activist who dedicated her life to issues of inclusion, especially for people with disabilities. And for that, we will always remember her and try to carry on her important work. This year's Week of Women overarching theme is Defending Democracy, Inclusion Matters. Our kickoff conference last March was hosted by President Osmani, and then we held 5 separate policy debates in 5 different regions in Kosovo, in Gjilan, Peja, Pristina, Prizren, and South Mitrovica. And in each case, we were hosted by the city's mayors, debating the critical issues facing those cities. And today, we're honored to be here in the closing conference in the Assembly of Kosovo, hosted by Speaker Kanusa. And this symbolizes the importance of women in making democracy successful. How wonderful is this symbol? Yet today, we see democracy under attack around the world. In fact, over the last 16 years, we've had consecutive reductions in free democracies around the world, 16 years of this.
So it underscores the importance of recommitting ourselves to fighting for democratic values of freedom, justice, and equality. And we know that only when those who are most vulnerable are free are all of us truly free. The Week of Women's goal is to gather women and men from all silos to discuss, identify, and pursue ways to have women take their equal place in all levels of society. And when I say equal, I don't mean 30%, I don't mean 40%, I mean 50%. 50-50 is when the society will have reached equality. And what we find is that when women are fully at the table and are full participants, the participants are better at holding their representatives accountable, and then they develop and shine a spotlight on the women's leadership and their need to be fully at the table. The Week of Women journey has really been a remarkable one. Every year, more women and men have joined the initiative to learn and discuss issues that matter to them and their communities, and it's formed an incredibly powerful network that all of you know so well of women and men helping each other, discussing why can't things be the way they should be, and let's work for that. And they do it, and they're getting results. And we know that democracy will only deliver when women and men listen to each other and respond to all voices, and together they can respond better to the needs and demands of all members of society, and particularly those most vulnerable, as Maihi knew so well. The theme of this year's International Democracy Day is protecting press freedoms for democracy. And it's important to highlight that our democracies depend on citizens' access to accurate information. Not only so citizens can make informed decisions, but also to hold their leaders accountable, make government accountable, make government deliver. In other words, to help ensure that democracies work. And yet information integrity is under threat across the globe. UNESCO's most recent report shows that 85% of the world's population, 85% of the population experienced a decline in press freedom in their countries over the last 5 years. 85%. Globally, media are under attack, increasingly facing physical attacks and online attacks, unjust detentions, efforts to curb online expressions through the misuse of laws on defamation, cybersecurity, and hate speech, simply to curb online expression. We also face increasing threats from foreign, anti-democratic governments that are interfering in democracy, governments sowing disinformation to undermine support for democracy and the West. It's happening all over the world, including in the Western Balkans. And the tragic and unjust war in Ukraine has brought this threat to the forefront. And in light of the UN theme of protecting press freedom and democracy, I want to commend the government of Kosovo for providing safe haven for journalists from Ukraine. We all must join and fight this threat, and Kosovo is doing its part. Kosovo has really made great progress in media freedoms and stands as the best in the Balkans. But even here, journalists remain a target of various forms of assault and harassment, especially women. So let's protect that voice and work for a democratic society that respects and promotes the freedom of speech for all our citizens. So we look forward to today's discussions, emphasizing the importance of a vibrant democracy. And we're honored to engage Speaker Klaus Kanusa, the international parliamentary representatives who will be joining us, journalists, and the national representatives in a cross-party and ethnic setting. So we have an amazing couple of hours ahead of us. I want to also express great gratitude to the speaker for his support for this event, to the Embassy of Canada for its support, and of course for USAID, again, for this generous support over the decades. All of you who are supporting our efforts here are doing a great job of advancing gender equality here. And on a personal level, just want to thank the speaker's personal commitment and support for this closing conference.
And now it's my great honor to invite and again welcome USAID Acting Mission Director Carrie Monahan-Hogler to provide some opening remarks. Thank you, Carrie. Good afternoon. Thank you, Nancy. And good afternoon, alumni, guests, and participants. It's an honor to join you today for the closing conference of the Week of Women 2022 edition, which marks the 10th anniversary of the programming. I'm particularly happy to be here today in the Assembly of Kosovo and with all of you to mark the International Day of Democracy. I commend Speaker Konjufsa for hosting this platform today and showing the Kosovo's Parliament's commitment to the principles of democracy. While I've only just begun my post at USAID Kosovo, I did have the opportunity to live and work in Pristina 20 years ago. At that time, as you know, Kosovo had only just begun to define its independence, to design its vision for a sovereign country. Since my return, I have been so impressed to see the many areas in which Kosovo has made tremendous progress, particularly free and fair elections, a vibrant civil society, and a robust private sector. The expansion of women in politics and public life has been no exception. Women are now active leaders of the country, serving as president, deputy prime ministers, and ministers, and outside the government as business leaders and healthcare professionals, educators, and lawyers. Many of these positive changes can be attributed to the trailblazing work of the people in this room and what you have done over the past decade. You founded organizations and started initiatives that are working to train women entrepreneurs, raise the voices of non-majority communities, ensure free childcare for single mothers, make male-dominated sectors like energy and information technology more inclusive, advocate for children with special needs, and promote peace and reconciliation among Kosovo's ethnic groups. And the long list goes on. You've also made a name for yourselves, becoming political leaders, elected officials, public servants, and civic activists. Your engagement and participation is improving the lives of your fellow citizens. It's inspiring to see the progress you've made and reassuring to know that you're at the helm. But we all know there's still a long road ahead and a lot of work to be done before women in Kosovo have an equal voice in social, economic, and political life. The strength and unity of this network is absolutely crucial as we all work to break down the barriers that prevent women from taking their rightful place at the decision-making table. As you work together on these challenges, I urge you to also reach out to the next generation of leaders and bring them into the fold. Become mentors and advisors to the many young women and men who want to get involved but don't know how. Together with NDI, USAID remains committed to supporting this platform and working with each of you to call upon key actors, political parties, government, and media to take bolder actions to ensure that women fully participate in the political landscape. Women's political empowerment is the key to achieving gender equality and ensuring that democracies deliver. Thank you all for participating in the discussions today, which will inform the actions of tomorrow. And thank you for your commitment to helping Kosovo build a strong and inclusive democracy. Faleminderit shumë, hvala puno. Thank you so much, Carrie, and we look forward to working together. We now have the honor of having a keynote message from a very close friend of Kosovo, a
close friend of NDI, Representative Dina Titus from Nevada, who is also a member of the House Democracy Partnership that is a close partner with the Assembly of Kosovo and, of course, NDI. Hello, I'm Dina Titus, and I represent Las Vegas, Nevada, in the United States House of Representatives. I'm honored to be with you virtually at this National Democratic Institute's Week of Women Symposium. I'm sorry we can't meet in person, but it's a pleasure to join such an accomplished group that certainly understands the importance of empowering and engaging women in global efforts to achieve fairer, more equitable democracies. Both as a political science professor and since entering elected office in 1989, when only 3 of 21 Nevada state senators were women, I've felt a deep-rooted gender imbalance acutely throughout my career. Fortunately, the number of women making lasting changes to our democratic institutions has increased since then, but there's still much room for improvement in the United States, particularly when it comes to women of color. Women still only make up about 28% of the members of the House of Representatives. And you know, there have only been 400 women who've served in Congress compared to over 12,000 men in the history of this country. These statistics abroad are not much different from those here at home. Reports show that women currently hold about 26% of legislative seats around the world. Now that's an increase from 14% in 2002, much due to quotas that many countries now impose. So we're making progress, but we all have work to do. History has proven time and again that women are the agents of change. To enact positive change and to fight for stronger, more resilient democracies, we must strive to elect more women to public office where they really do make a difference. Doing so is also critical to protecting against assaults on basic human rights generally that are happening in the United States and internationally. For example, in the U.S. Congress, I was proud to throw my full support behind bills like the Women's Health Protection Act that counters efforts to restrict a woman's ability to make personal medical decisions for herself. I've also championed legislation to empower women to take the educational and professional pathways they choose. And women's issues like domestic violence and child care are now on the agenda because women have gotten elected. It's also important to engage with and uplift women abroad as well as here at home in the U.S. That's why I'm proud to be a member of the House Democracy Partnership, or HDP, which is a group of members of Congress dedicated to working with countries around the world to promote responsible, effective government and to strengthen human rights. HDP has formal partnerships with legislatures of 20 countries, including Kosovo, where an agreement has been in place since 2009. That was an opportune time because that's the year of Kosovo's new constitution, which took effect in 2008. Since then, HDP has worked with the Kosovo Assembly, I've met some of you all, to strengthen citizen engagement, bolster confidence in elections, and work directly with members of Parliament to promote good legislative structures and processes. But again, there's still more diplomatic work to do. I know all of you here today are well versed in the long-standing issues affecting the Balkans, which in many cases have stunted the growth of some of the nascent democracies in the region. So as we continue to see democracy under attack from xenophobic populist movements, the best way to survive these onslaughts is by relying on strong foundations that are supported by the key tenets of democracy and rule of law. Just as I do each day as a member of Congress, I want to encourage the members of your Parliament who are present here today to prevent adversity from getting in your way of progress. And instead, we must lean on our mistakes, learn from them, take those lessons forward, and forge ahead in groundbreaking endeavors. Developing nations that embrace democracy and the total inclusion of their entire population, regardless of gender or race or ethnicity, consistently progress faster
That's economically, socially, and politically. By creating societies that promote progressive policies and by welcoming ideas from all walks of life, democracies are better situated to prosper over time, and that's our challenge as women. In order to achieve our full potential as democracies, we can't handicap or inhabit half of a country's population. I'll continue to do everything I can at home and abroad to uplift women and ensure we continue to foster democratic traditions by breaking those gender barriers. And I encourage you to continue to keep pushing to open opportunities for the next generation, a generation of young women who will stand on your shoulders and build on your tremendous accomplishments. Thank you for your courage and your hard work and your compassion. They all make a difference as we strive for democratic institutions. Hope to see you soon. Bye-bye. Well, thank you, Congresswoman Titus, for your joining us, but also mostly for the amazing support for Kosovo. We're now honored to hear another keynote message from a member of Parliament, Robert Biedron. Dear organizers and participants of the conference, let me start by commenting the initiative of holding the annual Week of Women in Kosovo already for the 9th time. The European Parliament has a similar initiative called Gender Equality Week, which has a little bit shorter history as it took place for the first time in 2020. 2020 was a special year, marking 25th anniversary of the Beijing Declaration and Platform for Action. Therefore, we decided to use this important milestone to discuss the achievements and future challenges for the advancement of girls' and women's rights and gender equality. All parliamentary committees and delegations were invited to participate and to provide a very much needed input to this battle against discrimination and inequality. The initiative was a big success, and we are now on track of preparing its 3rd edition. The idea of Gender Equality Week came from the Committee on Women's Rights and Gender Equality, which I am currently chairing. Our committee and the European Parliament are strongly committed to gender equality, a core principle of the EU. We seek to endorse gender mainstreaming as one of the EU's official policy approaches, and I'm proud to say that we are a leading EU institution in this regard. The Parliament has actively championed and supported various EU-level initiatives. Just to name a few, the Commission's proposal on binding pay transparency measures, fighting gender-based violence, and actively encouraging all EU member states to ratify the very important Istanbul Convention, while also paving the way for the EU accession to the Convention. The Parliament is also adopting own initiative resolutions and reports to tackle numerous gender-related topics, such as empowering women entrepreneurs and investors, the gendered aspects of precarious work, the impact of COVID-19 on poverty among women, or promoting gender equality in STEM. Being a leading institution on gender matters, the Parliament has adopted its Gender Action Plan and a roadmap for implementation of this plan, which gives us a blueprint for all actions aimed at mainstreaming gender within the Parliament. Both the political and administrative sides of the House are addressed in this document, and the measures outlined in the roadmap pertain to all key areas of Parliament's activities. For example, mainstreaming gender into legislation, budget, and parliamentary oversight, or ensuring visibility of gender equality in Parliament's communications, and ensuring the women are represented equally throughout our managerial structures. In addition,
All the parliamentary committees have prepared their own gender actions plans to ensure that gender dimension would be reflected in the legislation and that distribution of reports and opinions would be gender balanced. Nevertheless, we must admit that in terms of progress on gender equality, the EU is only halfway towards equality. While women constitute 52% of total European population, regardless of all efforts and progress achieved, they remain underrepresented in all power institutions, be it political, economic, or social institutions. The European Parliament has achieved a substantial progress in this regard, but still much more needs to be done. For example, this parliamentary term has 39 of women MEPs, placing it among one of the most gender-balanced parliaments globally. Significantly, for the third time a woman was elected and is leader, and 8 of 14 parliament's vice presidents are female. However, lack of gender equality is still visible in other governing bodies. Political groups in the European Parliament are led by 10 leaders. Only 3 of them are women. In addition, 9 of the 26 committees and only 15 out of 45 delegations are currently chaired by a woman. The underrepresentation of women in public and political life undermines the proper functioning of democratic institutions and processes, and we must encourage and support measures to facilitate the balanced participation of men and women in decision-making at national, regional, and local levels. Over the last 20 years, a number of countries within the EU have taken steps to improve gender balance in the parliaments by applying legislative quotas, ensuring a minimum proportion of each gender amongst candidates, sometimes with additional requirements on where to place candidates on the lists. For example, zippering, alternative system of women and men, or at least 1 woman in every 3 on a ranked list. Such quotas are currently in place in 11 member states. Political parties are the gatekeepers of gender equality in parliaments and of course in governments, as they set party policy and select the candidates. Yet, top party positions are still largely held by men. In 2020, women accounted for just 1 in 5 leaders of major political parties across the EU member states and 1 in 3 deputy leaders. The proportion of women party leaders is at all-time high, but the proportion of women deputy leaders has fluctuated around the current level throughout the same period with little sign of progress. In the Czech Republic, Hungary, Malta and Slovakia, none of the major parties has had a woman leader since data were first collected in 2011. Finally, I would like to conclude by stressing that it is very important that also men are actively involved and in solidarity. We, male politicians, should be active to contribute to structural changes, making it possible for all people in our societies to actively and fully enjoy all their rights. Democracy without women is just half democracy. This is why it is our obligation to help lead the change with women in enacting legislation that promotes women's rights, at the same time repealing laws and policies that discriminate against them. We can and we should engage in proactive work to establish an environment that empowers women political participation, keeping in mind, to paraphrase Madeleine Albright, that there is a special place in hell for men who do not support women. So thank you for the invitation, and I would like to wish you all very interesting and rewarding discussions.
Well, thank you so much, MP Beer-John, for those inspiring words and for the work you're doing in the European Parliament on behalf of equality. It's my great pleasure to invite to welcome us Ambassador Alan Bowman from the Government of Canada, Ambassador to Croatia and Kosovo, who's a very strong supporter of the Weekend Women and all the work that we do. So thank you for coming fresh off the highway to be with us today. Hello, everyone, I'm very, very happy to be here, and thank you for your patience, and thank you, Nancy and colleagues, for rearranging the program a little bit to allow me to speak at this moment. I am Ambassador of Canada to Kosovo, but I am also Ambassador of Canada to Croatia, and today I traveled from Croatia to Kosovo, and everybody that I meet in Kosovo tells me, you should come through Albania rather than through Serbia. So I did that today. It's a beautiful highway, it's wonderful, but it is long. And there was a lot of people at the border with Montenegro and Albania, so sorry I'm late, but I experienced one of the most beautiful highways I've ever seen, so it's been a good day so far. So Mr. Speaker, very nice to see you again as well. So Canada is very happy to be associated to the event today. We've been a supporter of Week of Women for quite some time. I think we've been involved certainly since I've been ambassador in all of your events, and we really value the work that NDI does and all of its broader partners, and we're happy to be one of those partners because we really, for Canada, women's empowerment is a critical foreign policy objective. It's the right thing to do to empower women. The societies should be more inclusive. Societies should reflect the populations, governance should reflect the population of societies. But it's also, for Canada, a core interest. For us, societies where there are more women in government are more just and are easier to deal with from a state-to-state perspective. Societies where there's more women in the police tend to be easier to deal with when we have issues regarding our own nationals who face consular problems. These societies tend to be more conscious about sexual harassment or sexual violence issues. Societies where there's more women in the military tend to go to war less with each other, so we have to do less as a country to try to end wars or to bring situations under control. Societies where there's more women in business tend to have companies that are more open to the long term, companies that are more interested in doing business in a way that is more compatible with what our companies expect. So having societies where women are empowered is actually good for Canadian men and women, which is why it's a core foreign policy objective. So, which is why we always try to support events like today, where we tackle issues that relate specifically to women in politics. So I know that today on your agenda you have a number of interesting subjects, challenging subjects. I know one of them is media freedom. This is an extremely important subject for Canada. We are deeply grateful to Kosovo, for example, for welcoming Ukrainian journalists as part of your own commitment to media freedom. But we're happy to work with you as part of the International Media Freedom Coalition, which is co-led by Canada and the UK, and in which Kosovo participates, to try to find ways to support media freedom here and to exchange best practices and new ideas in terms of how we ensure that we have a free media, which is one of the most important pillars of democracy. One of the other subjects on your agenda today is inclusive governance, how to ensure that there are more women involved in real decision-making, both in Parliament and in government. And here, I think we have a lot to learn from each other. I think in Kosovo, you have a fairly large number of women in Parliament. I think that the statistics are not that much different from Canada. I think you might even have more. So we might have a few things to learn from you in terms of increasing the overall number, but there might be a few things you can learn from us in terms of meaningful participation of women in government. Our Prime Minister, the Prime Minister Justin Trudeau, has made it a key priority to lead by example
by appointing a cabinet where women are half of the ministers. And they have many of the most important ministries. Our Minister of Finance is a woman, our Minister of Defense is a woman, my boss, the Minister of Foreign Affairs, is a woman. Don't worry, there are still men in government in important places too, but it is important to have that women see themselves in the institutions of power. If you also look at a picture of the Canadian Council of Ministers, the Canadian Cabinet, you will also see that white men are a minority represented because it's half women, but also because many people in Canada are not white. So you have our very, very diverse makeup as a society is also reflected in Parliament. So people see themselves in terms of important ministers who govern the country. And that's a very important decision. That it's not a quota, it's a decision that the Prime Minister made when he appointed his cabinet. And another thing he did is he appointed half and half men and women ambassadors. So I'm obviously one of the men who's been appointed, but I'm very happy that I work with a team of ambassadors where we're 50-50, and we learn from each other in terms of how to ensure that our foreign service is diverse. So if Kosovo is interested in exchanging with Canada from our experience in doing these things, that's how it's working, and it doesn't always work perfectly well. We have to learn by doing, but those are examples of things we do in Canada that might be useful here as well, or could be adapted in different ways. So I will end with one last point. It's one issue that I think you might have an opportunity to discuss as well, either today or during other sessions, is the difficulty of, specifically for women, to be public figures. In Canada, we've had an issue that I think you also have experienced here. I think it's an issue that's present all around the world, is the attacks against women MPs and politicians on social media are much more vicious than attacks against men. There are real threats to security that would make any man feel extremely insecure as a result of this. But the types of attacks, the types of threats online that we see against women are atrocious, outrageous in my country. And I think this is a phenomenon that happens here as well. One of our most popular ministers, the Minister of the Environment, the first minister under Trudeau on the environment, who was a friend of mine. She was in the foreign ministry around the same time as mine, had to leave politics. She was one of the bravest person I knew, but she couldn't take it anymore. But she's still very active in civil society and trying to address this issue, and we're working with her as a foreign ministry to try to think of ways to mobilize societies against that type of violence. And I think we are working with Week of Women on some display that might be present here at some point in the chamber of the types of insults that you see on social media, just to sensitize everybody so you see what it is that women have to face, and hopefully that will help une prise de conscience, as we would say in French. People be more mindful of what's happening and take action to counter it. So thank you very much for having me address you today, and for listening to these few opening comments. As the last speaker from the European Parliament said on a video, it's important for men to be engaged in women's empowerment, so I'm very happy to be one of those men and to be here today to discuss those important issues. So have a good conference, and thank you again for the invitation. Well, thank you so much, Ambassador Bowman, and for Canada's strong support of our efforts to promote gender equality here in Kosovo. And I also want to welcome Speaker Gav Kanupsa for your incredible support for NDI, this program today, and your personal commitment to this program. So thank you for enabling us to be in this incredible space. Now I'm going to
ask the speaker to join for a panel discussion with a journalist, the board member of the Association of Journalists of Kosovo, Nayela Dema Selmani. And we're going to set up some chairs in front of us. And this panel will look at the role of Parliament in defending and safeguarding political inclusion. As we know, the foundation of a democratic society is the ability of all, not some, all, of the people to participate in decision-making processes in their country. And the panels the panel, and Speaker Knudsen in particular, will discuss the current state of democracy and have a conversation with Nayela on how we can ensure equal opportunities, representation, and participation of all the citizens. So let me invite the speaker and Nayela to the stage once the chairs get here, I think. So thank you so much. And that will be followed by our second panel, which will be the last panel of the day. So thank you so much. Nderi jashtëzakonshëm tim pjesë e konferencës përmbyllëse të javës së gruas, e cila po organizohet pikërisht sot në ditën ndërkombëtare të demokracisë dhe atë nën patronatin e kryetarit të Kuvendit të Kosovës, Glau Konjuca. Faleminderit shumë zoti Konjuca. Faleminderit, mirë se erdhët në Kuvend. Sa isha duke thënë mirë se erdhe, se jam mësuar gjithmonë me thënë mirë se erdhe në studio. Ndër t'jem këto sot, po shpresoj s'kem më ndoj. Një pësësh, kështu si të vetëm në shtëpinë tonë. Faleminderit shumë, në veçanti për krahjen, mbështetjen që i keni dhënë kauzës në vazhdimsi. Po, falenderimet shkojnë edhe për ju edhe sepse mendoj që është një bashkëpunim ku kemi arritur deri këtu. Së pari dëshiroj që të falenderoj që të gjithë që kanë marrë pjesë në këtë organizim edhe po m'vjen mirë që dita e demokracisë në të cilën ndodhemi sot edhe po e shënojmë ka koincidu po ashtu me organizimin e javës së gruas dhe nuk ka pas qysh me ndodhë ma mirë sepse menoj që do ta shpjegoj më vonë, po menoj që demokracia është grua. Demokracia është grua. Meriton duar trokitja kjo. Edhe po më pëlqen kështu kuvendi i Kosovës kur do të shumë me kërku me sy ku po mundesh me gjetë ndaj burr. Shumë vështirë. Ku janë burrat. Mirë, besoj herës tjetër do t'i thrasim më shumë burra këtu se personalisht mendoj që është shumë e rëndësishme kanë me u anku për mungesë barazie gjinore. Është shumë e rëndësishme që t'jenë që dyja palët në mënyrë që të mos adresohet vetëdijsimi vetëm te gratë, por gjithashtu edhe te burrat. Përndryshe zoti Konjuca, cili është kontributi i parlamentit për demokracinë dhe si mundet një parlament me qenë sa më demokratik që t'jetë e mundon. Po unë menoj që për nga natyra epicendra e demokracisë në shtete padyshim që do t'jetë kuvendi edhe burën prej kuvendit. Unë nuk për shembull nuk di kërkun në asnjë shtet i cili është shtet autoritar, po parlamentin e ka demokratik. Domethënë e gjitha rrjedh prej kuvendit, po para se gjithash ka lidhje po ashtu edhe me format e organizimit politik. Çfarë sistemi politik kanë shtetet. Kosova, që dini është republikë parlamentare, kështu është definuar me kushtetut, prandaj parlamenti ka rol qendror edhe jetik.
në të gjitha zhvillimet politike, por edhe në sigurimin edhe mbarvajtjen e demokracisë. Kështu që ta keni parasysh që duke filluar prej legjislacionit të nevojshëm, i cili është bazik për me çu përpara barazinë gjinore, e deri te krijimi mekanizma pastaj që e mbikëqyrin edhe institucionet ekzekutive, qeverinë edhe të gjitha ministrit tjera se si po e zbatojnë këtë legjislacion. Kjo është punë e jona, punë e të zgjedhurëve të popullit, punë e parlamentit edhe e deputetëve të këtij kuvendi. E tash varet se sa ne jemi në krye të përgjegjësisë për mi realizu këto detyrat të cilat ne kanë dhënë drejt për drejt qytetarë. Unë mendoj që disa arritje janë, por ende ka shumë punë për të bërë, shumë punë përpara, sepse këtu në Kosovë zakonisht kur dëshirojmë të flasim për nivelin e barazisë gjinore, nëse keni mujt me vrejt, këto e bëjmë të gjithë, këtu po e përfshi edhe vetëm. Ne nisemi prej shembujve më të shkëlqyshëm individual. E barazia gjinore ndonë se unë mendoj që është mirë edhe nuk ka se si të mos u shet prej shembujve individual. Unë mendoj që ajo për çka ka nevojë Kosova është një lloj, le të themi, atë që kemi pa në institucionet më të larta. Tazëm ne kemi presidenten që është grua dhe kemi pas edhe më herët një presidente tjetër që ka qenë grua. Dhe nëse e merrni edhe këtë komponent të kuvendit të Republikës Kosovës me 42 gra nga 120 deputet, me që rast thelbi nuk është thjesht e statistika, por është që domosdoshmë shumica prej atyre faktikisht nuk kanë pasur nevojë fare për ndihmën e masave që janë edhe kushtetuese për të bërë deputete. Po. Kjo na jep shpresë, mirë po të njëjtën kohë çka mendoj që do të mundohesha me definu për çka ka nevojë Kosova në kuptimin e barazisë gjinore. Unë mendoj që ka nevojë për një farë ai që quhet në ekonomi trickle down effect të barazisë gjinore. Këtë nuk po e kemi në Kosovë. Një farë lloj të prej kësaj që po e shohim në institucionet më të larta me shku deri në çdo kapilar të shoqërisë, deri te instancat më të fundit sociale edhe institucionale. Sepse është interesant, shau ne presidentin e kemi grua, apo? Kur zbresim te parlamenti reduktohet ajo. Nëse zbresim komunë reduktohet edhe më shumë. Nëse doni me zbrit edhe më poshtë se te komuna, reduktohet edhe më shumë. A do duhet ishte kemi pabarazi gjinore, kështu që ajo çka është, le të themi, një synim i shoqërisë tonë, një ideal që duhet me qenë, për të cilën me siguri punojmë të gjithë, pavarësisht se cilës parti politike i përkasim, është një trickle down effect, që me pas këtu legjislacioni, masat që i marrim, me shku drejt e bazamenti i shoqërisë tonë. Mos me met vetëm në majet e institucioneve, që ka qenë vazhdimisht në Kosovë. Kjo është sfida, mendoj, edhe natyrisht që këtu për me të kalu këtë sfidë, natyrisht mendoj që kuvendi ka një rol qendror. Si bëhet, zotëri Lufca, çka konkretisht duhet bëhet që të arrihet ky efekti prej presidentës, të shkohet duke pas më shumë gra, jo duke pas më pak mandej gra të përfshira në pozita vendimase? Po mendoj që nuk, për të arritur kjo nuk është vetëm çështje e thjesht e legjislacionit apo e masave politike institucionale. Shtetet të cilat kanë demokraci të fuqishme, demokraci të konsoliduara, kanë kaluar në për disa procese të cilat nuk mund të reduktohen në vendime puro politike institucionale. Unë mendoj që është një mozaik shumë i gjerë i shumë proceseve të cilat ndërlidhen me njëra tjetrën dhe të cilat fillojnë prej edukimit, ngritjes së cilësisë së edukimit, pastaj forcimit të institucioneve në kuptimin e sundimit ligjit, edhe deri pastaj te përgjegjësia publike e angazhimit gjithë secilit për me pas këtë si kauz të qartë, edhe për me manifestu në çdo orë të veprimtarisë tënde të angazhimit publik. Vetëm nëse bëhet kjo, unë mendoj që Kosovë mundet me pas një epokë, mu hap një kapitull i ri barazisë gjinore. Por ndryshe,
kështu si që jemi tash, disa dhëna janë shqetësuese për mendimin tim. Nuk e kam fjalën atë shumë të reprezentimi, sa të disa fenomene tjera fort të frekshme që po i shohim në shoqërinë tonë. Për shembull, me thënë të drejtën, unë jam fare i pakënaqur me zbatimin e ligjit në Kosovë, sa i përket barazisë gjinore, edhe sa i përket qasjes shumë diskriminuese që e ka sistemi jonë shtetëror, sa i përket ndëshkimit kur krimi është i pastër gjinor. Kemi pas disa, tash së fundit, disa krime shumë të rënditse në shoqërinë tonë, të cilat, pas të cilave, ma mërmendja që askush prej neve nuk mund të ndihet rehat edhe nuk është më si më parë. E kam rastin edhe për fjallën për konjën dhe djeqare, e cila u dhunua sistematikisht nga shumë djemë dhe burra, edhe më pastaj kur njeriu edhe po shkon me hulumtu në detaje se si janë statistikat sa i përket sistemit tonë gjyqësor edhe vendimeve që i merr gjyqësori, sa i përket krimeve të cilat sidomos bëhen mbi premisa gjinore, unë mendoj që rezultatet janë vërtet të frekshme. Edhe unë kur i kum pa ato, jam piklu edhe jam një shumë keq. Tash, në anën tjetër, ne nuk mund të shtiremi se nuk ekziston një bazament social edhe kulturor, e cili pastaj është burim i një sjellje të caktuar, e cila prodhohet në shoqërinë tonë, të cilën unë do të kisha quajtur shoviniste mashkullore. Është shumë e shprehur në shoqërinë tonë. Edhe unë mendoj që ka lidhje shumë edhe me edukimin. Prandaj në kurikulumin tonë, në për shkollat tona, unë mendoj që deri tash është bërë fare pak që ne të edukojmë fëmijët qysh prej moshave shumë të vogla, unë do të thoja prej moshës 3 apo 4 vjeçare, për mi eduku ma mirë se çka është paragjykim gjinor, se çka është sjellje e keqe diskriminuese mashkullore, edhe se si du të përmirësohen ato. Të edukojmë nuk mjafton vetëm edukimi familjar, por fëmijët për shkak të sistemit modern demokratik, ne një pjesë të madhe të fëmijëve tonë ja dorëzojmë institucioneve sociale edhe shtetërore, siç është shkolla, i cili është një institucion publik, dhe fëmija jonë me orë të tëra kalon aty. Nëse aty nuk i mëson të gjitha këtu, atëherë unë mendoj që kena me pas problem sistematik për nga mentaliteti edhe sjellja jonë, të cilën e shohim edhe në rrugë, edhe në përhapësirat publike, edhe kur të vish në institucione, edhe kur të shkojsh në shitore, edhe në çdo ndërveprim gjinor që e kemi, ne mund ta shohim këtë. Nëse nuk rregullohet kjo në këto instanca, se këto janë të mira masat që ndërmerren edhe ligjet e bukura të shkruara në letër, por unë nuk mendoj që e subsumojnë edhe e shpjegojnë krejt për masat e problemit që e kemi. Prandaj, kjo është edhe arsyeja pse unë po bëj thirrje edhe që t'i bashkojmë forcat të gjithë pa dallim shoqërinë tonë që të shkojmë në këtë drejtim, sepse unë e shoh shumë dimensional çështjen me vërtet. Do thotë duhet punë në të gjitha sferat, legjislatura nuk mungon, por duhet punë në terren sidomos, edhe përshtatje e kurrikulave në veçanti. Sipas kësaj që thatë. Mirë, për ndryshe, unë pyetje po i gjithë ditën, nuk e kam problem, por për t'ju respektu juve dhe për t'ju falendëru që jeni pjesë e këtij sesionit diskutimi, ju nëse jeni të interesuar që të parashtroni pyetje ose çështje, ose të bashkëbisedoni me kryeparlamentaren, e kisha kalu fjalën tek kjo, mandej mundemi me vazhdu prap. A është dikush i interesuar? Po.
zonja Ida kujdeset me, se unë nuk po arri edhe të identifikoj prej këto. Përshëndetje për krejt. Thjesht avishëm mja bo një pyetje, sa i keni parasysh që si person me aftësi kufizume tash që është bua dhe ligje, do shpall viti persona me aftësi kufizume, sa në për komuna mendoni që do të filloj punësimi persona me aftësi kufizume, edhe tash që është ligje 50+1, faktisht të mund që inspektorati punës më mirë me këtë punë që të fakte me fillu me u zbatu sa ma shpejt këtë ligj. Këtu në Kosovë e kemi pas një fenomen që ka qenë konstant, që është një shpërputhje shumë e madhe mes masave ligjore, edhe legislacionit primar dhe sekondar, edhe mekanizmave që ne i krijojmë për me këqyr deri te instanca e fundit sa po zbatohet çaj legislacion primar dhe sekondar. Kështu që njëri prej po pajtohem me ju, sepse ju theksin e vendosët të inspektorati pra, unë menoj që ne në disa parametra që ndrojmë aty dikun me vendet e rajonit, dikun pak ma mirë se vendet e rajonit, dikun nështë më olt se sa nja 2-3 vendet rajonit, mirë po, unë mendoj që një dimenzion cilin unë nuk kam kurfar dyshimi që ne qëndrojmë, ma ketë se gjithë është inspektoratët. Kjo është mendimi im qysh është gjendja në Kosovë. Pra, duke fillu prej numrit të inspektorëve, e deri te sa shteti i ka kushtu ngritjes kvalitative të inspektorit, po në anën tjetër mos harron edhe kuantitetit të tyre. Sepse nuk mund është gjithçka me plotësu me kualitet. Domthon të hynë një masë caktuar e inspektorëve të cilët mbulojnë komunat, i mbulojnë me po çdo fush veprimtari ku inspektorati është i thirrur me po çysh po zbatohet ligji apo ka shkelje, sidomos kjo bëhet në mbrojtje të qytetarëve edhe në evitimin e situatave diskriminuese. E këtu të ne në Kosovë, duke përfshi prej inspektoratit punës e deri te inspektoratet tjera, unë mendoj që me të vërtet kjo është një fushë ku ne duhet me punu shumë, që me të dyjat mi përmirësu, edhe me rrit kualitetin edhe kuantitetin me konsolidu. Sepse dhe më thonë 2 inspektor për mesataresh për një komunë ka qenë me të vërtet që sharake kjo në Kosovë, por edhe tragjike me sigurit njëjtën kohë, që shka funksionu deri tash. Edhe të më thonë, unë menoj që këtë aspekt sidomos do të me pas parasysh, po kjo mund të bëhet po ashtu edhe mendimin e Kuvendit të Republikës Kosovës, edhe me forcimin e legislacionit që e kemi ne, edhe me plotësim ndryshimin e atij legislacionit që e kemi në fuqi, mirë po sidomos të kjo fusha në cilën ju e vequat, që është personat me nevoja të veçanta. Këtu janë bërë, për gjatë kohës janë bërë ndryshime, edhe ka ndodhur një avancim i vazhdueshëm, mirë po nëse merren standardet evropiane, edhe nëse merren ato që janë standarde më të larta të drejtave të njerëzit, unë mendoj që jemi goxha larg. Ende si Kosovë, ka shumë punë për të bërë në këtë drejtim. Ne nuk kemi mekanizma dhe regjistër të qartë për me kuptu mas pari gjendjen se sa alarmuese është. Për shembull nuk e dim situatën se si ekziston e drejta atyre e punësimit në çdo institucion, ne për Kuvendin e dim. Për shembull për Kuvendin e dim që jemi brenda kuotës, bile e kemi tejkalu atë pak sa i përket personave me nevoja të veçanta.
po në Kosovë ekzistojnë qindra institucione. E ky aspekt du të shikohet se në krejt këto qindra institucione apo zbatohet deri në fund, edhe me përpikmëri. E ne nuk e dim atë, po jam i sigurt që nuk zbatohet. E tash do të forcojmë edhe mbikëqyrjen edhe mekanizmat për me ardhur deri te një shoqëri vërtet demokratike, sepse gjitha këto që po i përmendim, për shembull, së pari, demokracia në kuptimin e ndrimit të pushtetit pa dhunë, po me zgjedhje demokratike, këtu Kosova qëndron goxha lart. Unë mendoj që më lart se vendet e rajonit, dhe këtë e thojnë raportet ndërkombëtare. Sa i përket lirisë së medjave, kemi qenë, unë e mojnë men kur Kosova ka qenë për shembull pozitën në 96, po e di që tash është dikun 68, dikun 70. Por ende duhet shumë punë për të bërë, apo jo? Në indeksën e sundimit të ligjit, po ashtu ka shumë punë përpara. Por edhe në aspektin e drejtave të njerëzit, trajtimit të personave që janë grupet e marginalizuara, atyre që më shumë t'i ushkelën të drejtat e njerëzit, personat me nevojat e veçanta, të gjithë këta për të ndjerë personat barabartë edhe në një sistem gjithë përfshirës të një shteti demokratik, unë mendoj që ne ende do të ecim për të qoftë edhe për t'i prekur margjinat e vendeve dhe demokracive të zhvilluara sa i përket këtyre standardeve. Mirë, faleminderit, ndërkohë ka interesim edhe nga të tjerët për pyetje. Nëse pajtoheni zoti Konjufca, po i marrim 2 pyetje për një herë për shkak të kohës, edhe nuk e kisha besuar, po merr koha më thonë me qenë nëse mundeni ju lut me qenë veç pak më i shkurt në përgjigje për shkak të kohës. Do të thonë zoti Konjufca gjithmonë është ai që ju thotë përfundoj koha juaj, po ç'a. Si dihet. A që nga lart? A që nga mirë me thonë. Po ju kuptoj. Po i marrim edhe 2 pyetja. Atëherë, përshëndetje për gjithë, nderuar kryetari i Kuvendit, të nderuar të pranishëm. Unë jam Lendri Qeli, vi nga radhat e komunitetit egjiptian. Me qenë se mullhesh një zyre që ka të bëjë me komunitetit jo shumis në komunën e Rauvecit, u inspirova me bu një pyetje që konkretisht ka të bëjë me komunitetit jo shumit, se posaçërisht komunitetet Roma, Shkalie dhe Egjiptian. Duke ditë që Kuvendi i Kosovës ka vendet garantuara për komunitetet jo shumic, sidomos për komunitetet Roma, Shkalie, Egjiptian, të cilën i kanë 4 pozita, a duhet ndoshta në të ardhmen me qenë se 3 komunitetet përfarsohen se cili komunitetin e vetë dhe i 4 shkon cili komunitet ka vota më shumë. Këtë rast i 4 do duhet pse mos gjendet një modalitet tjetë femën. Ndoshta në këtë drejtim falni, grua. Ndoshta në këtë drejtim do duhet ndoshta një sugjerim për janës juaj ose të ndrohet modaliteti ose të gjendet një mekanizëm këtë drejtim. Faleminderit. Mirë, nëse janë afër personat fizikisht, po i marrim të 2 pyetjet për një herë. Falni, a mundem me fillu? Po, përshëndetje, unë jam Violeta Berisha. Faleminderit për ftesën, gjithashtu që më shumë përgjigjen e kryetarit të Kuvendit. Vjen mirë që ndëgjoj prej qenisë mashkullore kur thonë që është shumë mirë të ketë barazi gjinore, sepse jemi veç të vetëdijshëm që nuk ka barazi gjinore mbetet shumë për të dëshiruar. Ka barazi gjinore në disa sekvenca, mirë, po fatkeqësisht kemi polarizime, të thotë është polarizuar mjaft situata në nivel institucional. Ka institucione që ka avancuar shumë barazia gjinore, fatkeqësisht ka edhe institucione ku edhe nuk mund të përmendet. Mos flas për ato që nuk janë fare të punësume apo fare të shkollume. Dy shqetësime kam ngritë edhe më herët. Një prej shqetësimeve që vrehet në institucione është se pozita e zyrtarit për barazi gjinore ka met në pozitë të zyrtarit dhe jo të jetë pak më i avancuar, me qenë minimum, të thot niveli më i vogël, me qenë shef divizioni, ku kishte pas mundësi me sjell disa vendime lidhur me pozitën e gruas mbrana një institucioni.
kjo duhet më shku përmes Agjencionit për Barazi Gjinore. Kam fjalën për zyrtarët e lartë që janë të barazisë gjinore në për institucione. Ju lutem shumë nëse mundemi me qenë pak më të shkurt në pyetje, ma direkt. Shumë e shkurt. Edhe e dyta, do të thotë kjo është, pyetja, shqetësimi i parë është pozita e zyrtarit për barazi gjinore në ministri apo në komuna, dhe shqetësimi tjetër është se nuk ka ndryshime në përmbajtjen e librave shkollor dhe parashkollor, ku kemi kërku si shoqëri civile me rrjetin e grave që të ketë ndryshime dhe mos të ketë polarizime djemë dhe vajza, mos të ketë ngjyrat djemve dhe të vajzave, po të ketë lodrat përbashkëta, të ketë librat përbashkëta dhe brenda shkollave të ndrohen librat që kanë përmbajtjen dasore të gjinisë. Faleminderit. E qartë, zoti Konjufca, pyetja e parë ishte për zyrën e komuniteteve. Të dytën e prekëm shkurt edhe në diskutimin tonë përbashkët për çështjen e librave dhe edukimit në shkolla, por kam dëgjuar shpesh paknatësinë që shpret prej atyre që i morën shumë strikt këto, jo shumë strikt, por në mënyrë shumë formale, formaliste bile, të drejtat e njeriut, edhe kanë argumentu ndoshta që kjo çështja që me ardh dikush deputet që ka më pak vota se një burr që ka më shumë vota, një grua që ka më pak vota, e në rend është një deputet i cili është burr edhe që është shkelje drejtat e njeriut, edhe kjo nuk mendoj që është e qëndrueshme, për arsye se kjo është vetëm pasoja e principit general që ne jemi pajtu si shoqëni, e cila po ashtu nëse shikohet nga aspekti shumë formalist, është shkelje e reprezentimit shablon formal, le të themi, i cili reduktohet në kalkulimet përqindjeve. Po një shoqëni nuk mundet me funksionu në atë mënyrë nëse dënë më zhvillu ma shpejt. Nuk mundesh me thonë për një situata është kështu, gratë janë në këtë gjendje, dhe duhet spontanisht situata historikisht derisa të evoluoj, ashtu që me ndryshu. Unë mendoj që mos të kishë qenë që ne si shoqëni mu pajtu që me avdhon shansën grave dhe vajzave, nuk shi pas 22 deputete në Kuvend të Republikës Kosovës. Dikush mund të thotë që po paragjykoj, vetë se historia nuk funksionon ndryshe. Ne po e shohim realitetin, ne po e shohim rezultatin, edhe në bazë të atij rezultati, ne i derivojmë konkluzionet. E konkluzjoni është që ka pas shumë nevojë Kosova për implementimin e disa mosave që janë kushtetuese, që janë drejt për drejt ligjin për zgjedhje, edhe që implementohen në zgjedhjet tona demokratike, prej cilave pastaj e kemi arrit këtë përqindje të reprezentimit në Kuvendin e Kosovës. Po, ajo që për me argumentu që e kemi pas mirë, kur e kemi vendos këtë gjë, është fakti që në çdo zgjedhje kemi pas ma pak nevojë për këtë mos. Dhe kjo është argumenti pse mosa ka qenë e domosdoshme dhe efektive në të njëjtin kohë. Vetëm merreni me mend, mos të kishte qenë hiç mosa, mas pori që kishi pas listat zgjedhore të partive politike, që ishin ndërtu ato listat zgjedhore, në kuptimin gjinor. Edhe prej atyre listave zgjedhore që kishin mujt me qenë 90% meshkuj e 10% femna, sa gra i kishi pas në Kuvendin e Kosovës. Për mu kjo nuk kam dilemë këtë cili do të kishte qenë rezultati. Rezultati do të kishte qenë katastrofik. E të shumë kallaj pastaj në mënyrë cinike është me argumentu që po në mënyrë formale i respektum drejtat e njeriut. Po pikërisht në këtë mënyrë formale të gjykimit ti sa po i shkele drejtat e grave. Në të njëjtën kohë. No, pikërisht për këtë arsye, unë mendoj që kjo ka qenë një vendim i mirë dhe kjo është drejtimi në cilën do të shkojë shoqëria jonë. Kurse sa i përket pyetjes tjetër sa i përket zyrtares për barazi gjinore në Kuvend edhe në institucione tjera, sepse institucione tjera kanë
kanë pozita të tilla, disa jo e disa po. Mirë po, unë mendoj që ta zëm sikur disa ndryshime pozitive që i kemi bërë përmes rregullores së re të kuvendit, shumë mosa të tilla mund të merren edhe në për institucione, shumë mosa të ngjajshme të tilla mund të merren edhe në për institucione tjera. Për shembull, ne e kemi aplikuar një mos të vogël, por që është shumë pozitive me rregulloren e re të kuvendit, nasa nuk duket diçka e madhe kush edhe bombastike, por unë mendoj që nëse qindra mosa të tilla merren në shtetin ton, kemi me përmirësu dukshëm pozitën e gruas, edhe në institucione edhe në shoqërinë tonë. Për shembull, e kemi marrë aty që sepse ju e dini që në kryesi të kuvendit partia fituese, ose koalicioni, ose subjekti fitues parlamentar, që e propozon kryetarin, e propozon edhe një nënkryetar. E kemi bë me automatizëm me rregulloret që për shembull, kur tjetë grua, nuk është e domosdoshme që tjetë burr. Po në momentin që kryetari është burr i kuvendit, nënkryetaria me qenë automatikisht grua. Në mënyrë që me rujt gjithmonë reprezentimin në institucionet dhe në trupat më të lartë të kuvendit, që është edhe kryesia e kuvendit. Pastaj do të kishte qenë mirë që këtë mentalitet me apliku edhe këtë princip me apliku edhe subjektet politike, edhe partitë politike kur bëjmë propozime në për trupat të caktuar institucional, duke filluar prej kuvendit e deri te qeveria edhe pastaj komunat edhe institucionet tjera. Pra unë mendoj që ajo që e propozuat ju, edhe mosat të tilla si kjo që po e shpjegoj, për me automatikisht me kom pozita me taku gruas në kryesi të kuvendit, unë mendoj që nëse nalemi mendojmë pak e bëjmë një analizë të organogrameve të krejt institucioneve tona, qindrat që i kena në Republikën e Kosovës, mujna me gjetë plotësi zgjidhje, të cilat janë shumë efektive, shumë të mira, me bazë gjinore, po të cilat e avancojnë shumë, me janë edhe shumë në mënyrë pozitive pozitën e gruas në institucionet tona. Faleminderit shumë, ndërkohë për fond, për shkak të kohës, zotëri Gonjufca, është çështje e diskutueshme, do thotë në të gjitha instancat që qoftë edhe në shoqëri kur diskutohet, gratë jo në pak raste nuk i përkrahin edhe vetë gratë, do të thonë ka një farë, po e quaj kushtimisht luftë edhe në mes të vetë gjinisë femrore. Sa ose si që ndron puna në kuvend, kur flitet për çështje të barazisë gjinore, do të thonë a vrehet në diçka e tilla, është vërtet që gratë duhet më shumë ta përkrahin njëra tjetrën? Më falë që po të thëmë, po kjo është pak propagandë e burrave. Apo? Po, e kom dëgju shpesh këtë... kjo propagandë burrave? Shpesh kom dëgju justifikime në shoqërinë tonë që edhe në gratë diqysh e kanë një farë, në fakt ato s'din me punu për veti, në një, e dyta ju mungon solidariteti, e treta kanë shumë xhelozi, edhe e prishin shumë letë kauzën për çështje të cilat janë të zilis edhe ndërpersonale. Domthon ç'kjo e kompon shoqërinë tonë shumë kultivohet ç'ky diskurs. A mund mendoj që kjo është ideologji e burrave, që e shpërndajnë shumë edhe është pjesë e problemit cilin duhet ta luftojmë. Pikërisht për këtë arsye mendoj që tash unë nuk e përjashtoj që ka gra të cilat unë nuk e përjashtoj edhe ka gra bile edhe shumë të cilat janë të nënshtruara. Ama unë gjithmonë kur e shoh një grua të nënshtruar, e shoh një shkelje, nuk e shoh një mentalitet. Aty ku e shoh shkeljen prej burrit, gjithë e shoh një mentalitet. Do sa herë burri e shkel gruan, është mentalitet, është sjellje, është ideologji, është edhe karakterologjike madje. Aty ku e shoh gruan e nënshtruar, unë e shoh një padrejtësi, e cila do të luftohet, do të ngritet zëri, edhe do t'i bashkojmë forcat burra e gratë që këto mos e me ekzistu. Do me thonë, e marrët porosin, po besoj, e marrëm, mos të me marrët.
mos bëni në provokimet edhe në propagandat e burrave, që gratë luftojnë njëra tjetrën, në fakt që thash prej në dëshirë timën personale për të qenë shumë e sinqert kisha pas dëshirë që të mos bëjmë as diskutime të tilla më. Domethënë të jetë kaq e natyrshme bashkëpunimi edhe të qenit prezente në institucione, saqë as të mos kemi nevojë me diskutu nëse burrat apo gratë po e ndihmojnë apo po e pengojnë kauzën e tillë, sepse në fund ditës jemi njerëz të gjithë dhe duhet jemi të barabartë në të gjitha segmentet dhe sferat. Zotri Konjuca, faleminderit shumë, ishte nder për mua që të jem në këtë bashkëbisedim me ju. Faleminderit edhe ju që na ndëgjuat. Ndërkohë, në vazhdim po ftoj panelin e radhës, do të diskutohet gjinia në demokraci, pritshmëritë për gjithë përfshirje në procesin e zhvillimit të politikave. Saranda Bogujevci në kryetare kuvendit do të jetë këto, Valentina Bunjaku Rexhepi, nëse eventualisht nuk ka ndruar në ndërkohë, gjithashtu Ganimete Muslio, Fridon Lala dhe Time Kadriaj. Faleminderit, ishte kënaqësi. Well, thank you so much, Speaker Glauc, for a fascinating discussion, and Nayeli for wonderful moderation and really fantastic. Let's give them a round of applause. Thank you so much. And we had a slight change in the panel, so instead of Sharonda, we're going to have Shipe Salime. So it's Shipe Salime, Valentina Bunyaku, Ganimete Muslio, Time Kadriai, and Fridon Lala, and we're delighted to have a moderator, Erblin Hojai. So thank you so much, and we'll have our folks guide you to your seats. Thank you so much. And that will be our last panel, and then we'll have a brief comments closing following that. Thank you again. Okej, përshëndetje gjithëve. Unë jam Erblin Hoxha, drejtori ekzekutiv i qendrës debatit, edhe e kam nderin që me qenë pikërisht ajo shtëpia e debatit, edhe pse prej perspektivës të jashtme s'jam fort i kënaqur me nivelin e debatit që bëhet këtu. Po shpresoj që tash kena me pas një mundësi që pikërisht në ditën e demokracisë, për një çështje kaq të rëndësishme që është barazia gjinore, me diskutu me tre zonja dhe një zotëri që janë deputet të Parlamentit Kosovës. Bashkë me neve kemi zonjën Shipe Mehmeti Selimi, kemi zonjën Ganimete Muslio, zonjën Time Kadriaj si dhe zotëri Fridon Lala. Çështja e diskutimit në këtë panel, i cili do të jetë përafërsisht rreth një orë po besoj, e që në fillim do i kem disa fjalime hyrëse nga panelistë, e pastaj kemi pas mundësinë që edhe ju të keni pyetje për çështjen në fjalë. Parlamenti, siç edhe e dim, është ai organi i cili vendos ligjet, i cili vendos politikat, e pastaj siç u përmend edhe më herët, ato politika bien poshtë tek ligjet sekondare, tek institucione tjera. Edhe në këtë pikë, siç edhe u diskutu paraprakisht, Parlamenti i Kosovës ka në përqindje diku 34% të deputetëve janë gra. Mirë po duket që sa i përket zhvillimeve në shoqëri, ajo nuk po transferohet edhe tek pjesë tjera. Në pjesën e shqyrtimit legjislacionit, qëllimi kryesor i këtij diskutimi është me pa sa merret parasysh apo çfarë mekanizma ka në parlament që të merren parasysh perspektiva gjinore në zhvillimin e politikave. A është ende kjo çështje
paka shumë tabu në parlament, a janë ende burrat që vendosin edhe gratë vetëm votojnë, edhe pse kemi pa që në parlament, po edhe të partitë kryesore nuk kemi një udhëheqëse grua, përkundër që kemi një presidente të dytë e cila është grua. Pra i kemi disa nivele që ka jashtëzakonisht shumë përparim, mirë po kur flasim te legjislacioni të diskutojmë në punën. Ordra? Presidente? A grua? Kemi pas, momentalisht nuk kemi, Po, momentalisht se kemi. Kështu që në këtë pjesë po do me diskutu me parlamentarë të cilë në punën e tyre të përditshme që shpesh herë nuk e shohim, me na tregu sa është e mundshme dhe sa merret parasysh perspektiva gjinore kur merret një vendim sa i përket një politike specifike, pra, cilat janë ato mekanizmat, edhe po besoj që kemi edhe këtu në gjenerata të ndryshme të cilët kanë shërby për një kohë të gjatë që me po, a kemi përmirësim në këtë aspekt, po ndoshta edhe më na dhënë rekomandim çka duhet bëhet. Kështu që po fillojmë sipas renditjes siç edhe i prezantova në fillim. Fillimisht për zonën shqipe me Mehmeti Selimi. Faleminderit shumë. I nderuar kryetar, na dole shumë feminist sot. Faleminderit për këto fjalë motivuese që ishin. Të nderuara kolege deputete të Kuvendit të Republikës Kosovës, të nderuara pjesëmarrëse të organizatave ndërkombëtare, të OJQ-ve, ato të sektorit të akademisë e të sektorit privat, të nderuar mysafirët dhe media, faleminderit që jeni prezent sot këtu. Uroj që mos t'jeni lodhur nga gjithë kjo kohë që ndëgjut këtu fjalime të ndryshme. Fillimisht më lejoni të ju uroj ditën ndërkombëtare të demokracisë, me urimin që të kemi demokraci të plotë në çdo çast duke vlerësuar e trajtuar në mënyrë të barabartë ne gratë krahas burrave. Ne siç po shihet këtu, kemi avancuar mjaft shumë në rritjen e pjesëmarrjes së gruas në përfaqësim në Kuvendin e Republikës Kosovës. Të qenurit deputete grua për ne, përveç që është privilegj, është edhe më shumë përgjegjësi dhe detyrë që të punojmë shumë në rritjen edhe më të lartë të përfaqësimit të gruas këtu në Kuvend dhe jo vetëm. Me që ne këtu përfaqësojmë popullin e Kosovës dhe njëherit gratë, ne jemi bashkëpërgjegjëse edhe për sigurinë e përfaqësimit të gruas edhe në nivele tjera. Posaçërisht në institucionet e agjensitë e pavarura, antarët e bordeve të cilave i zgjedhim ne këtu në Kuvendin tonë. Kur ne si shoqëri së bashku dhe ne gratë në veçanti kur synojmë dhe punojmë bashkërisht, suksesi është i garantuar. Në legjislaturën tonë aktuale, një ndër rastet e suksesshme dua të përmend si shembull zgjedhjen e së fundmit të antarëve të bordit të RTK-s nga Kuvendi i përbër me pjesëmarrje të 50% të grave. Po ashtu, me që unë vi nga grupi parlamentar më i madh në nivel vendi lëvizjave të vendosje, dua të theksoj edhe modelin e përbërjes së kabinetit qeveritar të Republikës së Kosovës, e cila në kryesinë e saj ka numrin më të lartë të ministreve në përbërje të qeverisë sonë. Ky është një shembull model, por si tërësi ne ende nuk kemi arritur në cakun e synuar në nivel vendi. Se çka dua të them me këtë? Ajo që dua të vë në shënjestër është se si ne si gra deputete, përveç që jemi gardian i mbrojtjes dhe përfaqësimit të gruas në Kuvend dhe shoqërinë tonë sot, ne parashtrojmë rrugën e përfaqësimit të gruas edhe në legjislaturat e ardhshme në këtë Kuvend. Por edhe në kuvendet komunale, agjensitë e institucionet e pavarura, si dhe rrjedhimisht reflektojmë në përmirësim të sektorit privat dhe ngritjes së përgjithshme të vedisë së shoqërisë tonë kosovare. Siç e dim, Republika e Kosovës ka bërë hapa të mëdhenj në miratimin e legjislacionit dhe politikave për të siguruar barazinë gjinore në Kosovë. Mirë, po kjo nuk është e mjaftueshme, sepse legjislacioni dhe politikat duhet të përcillen edhe me instrumente e mekanizma përkatëse zbatuese, që mundësojnë dhe sigurojnë barazinë dhe fuqizimin e gruas. E kjo nuk mund të bëhet pa shpërndarje të drejtë dhe të barabartë të resurseve, në veçanti
atyre financiare, ku unë dua të në vëmendje këtë çështje. Kjo kontribon edhe drejt përmbushjes së objektivit të 5 të zhvillimit të qëndrueshëm që synon arritjen e barazisë gjinore dhe fuqizimin e grave dhe vajzave në të gjitha nivelet. Rrjedhimisht, ky indikator është drejt për drejt i ndërlidhur me përmbushjen e të drejtave themelore të njeriut, pasi siguron shpërndarje të barabartë të resurseve, sepse mos shpërndarja e drejtë dhe e barabartë të resurseve është shkelje e të drejtave themelore. Me që unë vi me fokus dhe përfaqësim në sektorin e sigurisë, përkatësisht ku unë jam e vetmja antare grua deputete në Komisionin Parlamentar për çështjet të sigurisë dhe të mbrojtjes, dua të vë në shënjestër atë se në institucionet publike të sigurisë në vend, statistikat tregojnë që përfaqësimi i gruas është ende në nivel të ulët në pjesëmarrje të përgjithshme, edhe më e ulët në nivele vendimarrëse, siç është disa statistika në Policinë e Kosovës janë 15.9% të gjinisë femrore, një burim nga raporti vjetor i policisë janar-dhjetor 2020. Në Ministrinë e Mbrojtjes janë 26.83% gra dhe vajza. Në Forcën e Sigurisë së Kosovës është 10.91% gra. Në FSK janë 4.21% përfaqësohen gratë dhe vajzat në kuadër të numrit të përgjithshëm të komponentit të rezervë të FSK-s. Në shërbimin korrektues të Kosovës, gratë përbëjnë vetëm 13% të stafit korrektues dhe numri i grave në pozita vendimarrëse është i ulët. Pra bazuar në këto të dhëna, ne jemi ende larg nga gjendja e dëshiruar që duhet synuar që gratë të mos kenë nevojë për 1. Kohë e vendet të rezervuara, 2. Aksione tjera afirmative, 3. E as për mekanizma mbrojtës nga dhuna në shoqëri e në familje. Për fund, dua të theksoj se ne duhet synuar që përderisa nuk e arrim natyrshëm pjesëmarrjen e gruas në nivele të barabarta me burrat në proceset politikbërse e vendimarrëse, të sigurojmë këtë me legjislacion dhe mekanizma zbatues. Ndërsa një ditë si një shoqëri mjaft demokratike dhe me reflektime shumë pozitive drejt ngritjes së pjesëmarrjes së gruas në politikbërje, të kontribuojmë në mënyrë të shëndetshme drejt reformave progresive si shoqëri. Ashtu që të vijë koha që të largohen kuotat gjinore, ligjore dhe të avancojmë si shoqëri që bashkërisht të dy gjinit të garojnë mbi përfaqësimin në baza meritore e përmbajtësore, ku garon objektivi dhe politikbërja më e mirë e në asnjë mënyrë që të jetë dalluese vetëm komponenta gjinore. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për këtë fjalë hyrëse. Vazhdoj me zonën Ganimeti Musliu. Faleminderit, nderuar. Të dashura vajza e gra, të nderuar të pranishëm zonja dhe zotri, nderuar ambasador, i nderuar i kryetari i kuvendit zoti Konjufca, nderuara kolegë dhe jo kolegë deputet. Temat gjinore janë shumë komplekse, prandaj edhe tema e këtij paneli për mua është një temë e cila përfshin më shumë se një aspekt të jetës së gruas. Ajo çfarë unë mendoj është se temat gjinore nuk guxojmë t'i përdorim e keq përdorim si trampolin politike, sepse kështu ne e shkatërrojmë të ardhmen e gjeneratave të reja dhe u angarkojmë atyre barrën e gabimeve që ne i bëjmë sot. Për një vend demokratik, diskursi gjinor duhet të përmbajë më shumë se sa reagimin ad hoc dhe betonimin e pozitës së gruas në rolin e viktimës. Gruaja nuk duhet të shihet si viktim, por si person aktiv në organizimin e jetës publike e politike. Diskursi po ashtu nuk duhet të kurret vetëm në dhunën familjare, por të zgjerohet edhe në sistematike, sepse po ndodh çdo ditë dhe jo vetëm në Kosovë, po fatkeqësisht tani më edhe në nivel global. Personalisht e kam shumë problem në formulimin e temave, për shembull, të kërkojmë të drejtat e grave. Thua se gratë kanë ardhur në jetë të hendikepuara ose të privuara nga këto të drejta.
të drejtat e grave janë të drejtat e njeriut, dhe me këtë nuk duhet të shihen si një dhuratë që dikush u afal grave. Pse po dash ka dikush, t'u jap grave të drejtat me të cilat ato kanë lindur. Edhe nuk duhet të vetë kënaqemi me kuotën gjinore, sepse parimi i përfaqësimit i le vendimet politike në duart e një elite të vogël dhe përrjedhoi shpesh në llogaritjet e pushtetit partive politike në të cilat fatkeqësisht burrat vazhdojnë të dominojnë. Fakti që diskursi aktual sillet vetëm rreth dhunës dhe vetëm pasi që ajo ndodh është një tregues që kemi të bëjmë me sfida që janë në rritje kur kemi të bëjmë me të drejtat e njeriut dhe të drejtat e demokracisë. Përveç problemeve në familje, në punë apo në forumet ku gratë angazhohen, sot në epokën e digitalizimit, gratë shpesh po bëhen objekte të dezinformimit të qëllimshëm, të gjuhës së urrëties, diskriminimit me apo pa vedije nga individ të caktuar duke përforcuar kështu paragjykimet shoqërore. Për të përballur me sukses sfida dhe për të arritur sukses duhet të angazhim i vazhdueshëm e jo veprime improvizuese, sepse me improvizime apo me veprime emocionale nuk luftohen dot abuzimet e të drejtave të njeriut, në këtë rast të drejtat e grave. Duke rritur fokusin në të drejtat e njeriut dhe demokracinë, mund të forcohet qëndrueshmëria e shtetit dhe shoqërisë. Siguria ka kuptim vetëm kur garantohen të drejtat civile, politike, ekonomike, sociale dhe kulturore. Nuk ka siguri të qëndrueshme pa të drejtat e njeriut për të gjithë. Sigurimi i llogaridhënies dhe lufta kundër mosdëshkimit janë thelbësore. Si mund të arrijmë rezultate më të mira dhe më të qëndrueshme në këtë drejtim? Spari duke përdorur gamën e gjerë të politikave dhe investimeve që kemi në dispozicion për të promovuar dhe mbrojtur të drejtat e njeriut, demokracinë dhe sundimin e ligjit. Së dyti, duke vepruar parimisht e jo në forma selektive siç bëhet shpeshherë. Në një mjedis informacionit e polarizuar, kjo është një detyrë që kërkon përpjekje të shtuara. Dhe së treti, për të arritur një qëndrueshmëri shoqërore, ne kemi shumë nevojë për një riorganizim të edukimit politik, sepse në një shtet demokratik, edukimi politik thirrët të pranojë përfshirjen si detyrë. Për ata që janë të bindur politikisht se demokracia e bazuar në shtetin e së drejtës dhe të drejtat e njeriut, duhet të mbrohet dhe ruhet dhe të llohet edukimi politik, duhet të ketë një rëndësi të madhe shoqërore. Kjo është arsyeja pse ne nuk mund të bëjmë pa një edukim politik që lufton për një demokraci dhe parimet e saj thelbësore që janë pluraliteti, polemika dhe respektimi i dinjitetit të gjithë njerëzve. Të nderuar pjesëmarrës, unë vazhdoj ta mbroj parimin se liria për të ndërhyrë nuk është një liri që i përket vetëm politikës së madhe, në këtë rast parlamentit, qeverisë apo institucioneve shtetërore. Ti thuash jo diskriminimit racist ose seksist çdo ditë është gjithashtu një akt i jashtëzakonshëm politik. Pra, politikat gjinore dhe dimenzionet e kritikës gjinore ndaj demokracisë shkon në drejtim të strukturave dhe mekanizmave të përfshirjes së pasigurt të grave. Gratë vazhdojnë të jenë të nënpërfaqësuara sa i përket politikës sasiore, por edhe cilësore. Kështu gratë vazhdojnë të kenë ende më pak zë në politikë se sa burrat. Gratë janë shumë më pak të konsideruara si persona adekuat për postet e larta, qoftë në politikë, qoftë në fushën e ekonomisë e të biznesit. Jo vetëm në Kosovë, por anë mban globit, sistemet politike janë më shumë andokraci që do të thotë sundim burrash se sa demokraci që do të thotë sundim i popullit, e që 50% e popullit janë gra në Kosovë. Çfarë mund të bëjmë ne? Mendoj se kontributi ynë së pari do të duhet të shqyrtonte mekanizmat nga një perspektivë kritike gjinore dhe si të avancohet një përfshirje më sigurt e grave në sistemin tonë. Të evidentojmë dallimet në pjesëmarrje dhe përfaqësim politik, të analizojmë çështjet që veprojnë kundër interesave të grave dhe të ndërtojmë mekanizma cilësor për të eliminuar strukturat deformuese gjinore. Politika dhe sfera publike si sfera mashkullore duhet të jenë koncepte që i takojnë historisë dhe jo aktualitetit. Por në realitet në Kosovë fatkeqësisht në shumicën e rasteve, ende për gruan flet burri, për vajzën flet babai ose vllau dhe kjo është e papranueshme. Kjo nuk mund të mohohet ashtu siç nuk mund të mohohet as fakti që në Kosovë vajzat e gratë çdo ditë janë viktimë e diskriminimit nga vetë gratë e që këtu më vjen keq që nuk mund të pajtohem as me moderatorën e panelit e parë, por as edhe me vetë kryetarin e kuvendit.
sepse është një fakt që ne nuk guxojmë ta mshefim, ne duhet të flasim. Nëse ne vetë kënaqemi dhe themi që kjo nuk ndodh, kjo gjë nuk ekziston, atëherë na po e mohojmë një fakt. Dhe duke mohuar faktet, duke mbyllur problemet, ne po i rrisim problemet të tjera. Prandaj ne duhet guxojmë të ballafaqohemi edhe atëherë kur vetë gratë janë subjekt ose objekt i diskriminimit. Këtë fakt nuk duhet ta heshtim, e thash edhe një herë, përkundrazi duhet ta bëjmë pjesë të diskursit publik. Pavarazia gjinore mund të jetë si pasojë mentalitetesh apo zhvillimeve historike. Mirë, por nuk guxon të bëhet pjesë e strukturave sistematike të një shteti modern. Shpesh herë dëgjojmë argumente se gjoja gratë nuk janë të interesuara që të përfshihen në jetën politike apo publike. Edhe në parti politike, gratë janë të nënpërfaqësuara, por pse ndodh kështu? Jo pse gratë nuk duan, apo nuk janë të interesuara, por sepse një kusht i domosdoshëm për pjesëmarrje është krijimi i kushteve, hapësirave dhe kohës për pjesëmarrje konvencionale politike. Përfaqësimi sasior është garantuar deri diku me kvotën prej 30%. Kjo jep përshtypje në një përfaqësimi formal, por realiteti tregon se nuk ka përfaqësim adekuat të grave në politikë. Në bazë të një koncepti të zgjeruar të përfaqësimit, masat kundër përjashtimit politik të grave duhet zhvillohen në bazë synimit për rritjen e objektivave sasiore dhe cilësore. Pra, të rritet përfaqësimi i grave në institucionet politike dhe në të njëjtën kohë të sigurohet përfaqësimi cilësor i grave. Nga perspektiva gjinore është shqetësuese që vendimet politike po shmangen gjithnjë më shumë atyre organeve demokratike në të cilat gratë kanë fituar akses qoftë nëpërmjet kvotës, qoftë edhe pa kvotë. Vendimet e shumta politike merren në nivel burrash në qoshe kafeneve. Prandaj një koncept feminist i demokracisë përfshin më shumë se sa përfaqësimin sasior të grave. Ai përfshin gjithashtu krijimin e kushteve të njëjta sociale të pjesëmarrjes për gratë dhe burrat. Barazia politike pra kërkon domosdoshmërisht edukim të mirëfillt, pavarësi ekonomike dhe barazi sociale. Në fund fare, të nderuara zonja dhe zotri, dhe gjithë ju të pranishëm, me lejoni që të shprehim njëjën time të thellë dhe falënderimet më të sinqerta për ndjaj, të cilët po bëjnë një punë të jashtëzakonshme, ku java e gruas tashmë ka marrë për masa gjigante, ka marrë për masa tjera organizative. Nga një javë sa ishte në fillim, në fillet e para të organizimit, u bën një vit plot me aktivitete. Prandaj edhe sot, zyrtarisht mbyllen aktivitetet për javën e gruas. Unë mendoj që misioni ynë do duhet të jetë që këtë çështje ta bëjmë për ditëshmëritë e punës dhe jetës tonë. Ta bëjmë çdo ditë të gruas në Kosovë. Faleminderit për vëmendje. Faleminderit shumë. Për shkak të ndryshimeve të fundit kemi zonën Hykmete Bajrami, po besoj e lajmëru pak më vonë nëse do ndoshta mas fjalimeve tjera, po gjithsesi, nëse do tani, nëse kisha mujt dy çështje, para nëse mundi me mujt në 5 minuta se jemi një panel pak më i madh. Edhe dyta, më këty pak më shumë temës, mos jemi në parlament, po dojmë me pa çka momentalisht parlamenti është duke bë për me përfshi perspektivën gjinore në politikë bërje, në draftim të ligjeve, në komisionet ndryshme, edhe cila është thjesht përvoja juaj në mënyrën që është çështja gjinore dhe perspektiva gjinore përfshihet në politikë bërje dhe në ligje. Faleminderit. Faleminderit shumë. Të nderuar të pranishëm i nderuar kryetar Konjufca. Nëse mund mikrofonin se Faleminderit shumë që jeni prezent sot të nderuara zonja Nancy, përfaqësues të USAID-it që mbështet një NDI-n dhe javën e gruas, ambasador i Kanadës në Kosovë, të nderuara zonja profesioniste. Tani tema edhe është sensitive, edhe domethënë unë jam si zavendësim, nuk është që do e zgjas shumë, por po mundohem që ta godas problemin pikërisht aty ku unë me një pikë pajtohem plotësisht me fjalimin e zotit Konjufca që tha ma herët. Unë mendoj që gjitha statistikat që u thanë ma herët dhe paknatësia që ne kemi në përfaqësimin politik, qoftë domethënë në nivelet më të larta, qoftë në ato më të ulta, është pikërisht për shkak të kushteve që ne kemi si shoqëri për gruan në përgjithësi. Dhe t'ju them të drejten, unë asnjëherë nuk e mas progresin shoqëror dhe barazin gjinore, me atë se a kemi presidente grua, sa ministre i kemi, sa deputete, sa antare në bordin e RTK-s, ose në ndonjë bord të ndërmarrjeve tjera. Nuk po e them që kjo nuk është e rëndësishme, është jashtëzakonisht e rëndësishme,
por sot e rëndësishme është politikat të cilat ne implementojmë, ligjet të cilat ne i hartojmë duhet të zbatohen në praktik në mënyrën se si ato e ndikojnë jetën e një gruaje në fshat, e cila sot ndoshta për shkak të problemeve ekonomike nuk ka kohë as me këshyrë seancat plenare dhe nuk e din as kush është ministrja, as kush është kryetari i bordit në një ndërmarrje publike, po i ka hallet e saj, përballet me greven, i ka fëmijët në shtëpi, ndoshta prej 25 gushtit nuk ka qenë në gjendje me dalë në punë, edhe rrezikon me humb vendin e punës. Domethënë, ne duhet me u kthye dhe me i kriju kushtet në momentin kur i krijojmë kushtet. Na kemi me pas edhe një aktivizim më të madh të gruas edhe për të marrë me politikë. Ne e dim që jemi pjesë e partive politike, shumica jonë që një kohë gjatë, nuk është lehtë me i motivu gratë me u marrë me politikë sepse është e kushtueshme për to. Ne e dim se 80% e grave në Kosovë nuk janë aktive në tregun e punës dhe Kosova si rezultat i kësaj po humb një potencial shumë të madh. Për shkak se në momentin që këto gra profesioniste bëhen nana, duhet me zgjedh në mes të asaj se a dojnë me qenë nanë, a dojnë me mbajt vendin e punës. Dhe kjo nuk është zgjedhje e lehtë dhe normalisht që ato zgjedhin të parën. Për shkak se ne si shtet, sot 23 vjet pas lufte i kemi vetëm 44 qerdhe publike, e për shumicën e grave me i qu fëmijët në qerdhe private është bajagi e papërballueshme. Vetëm 7% e fëmijëve shkojnë në qerdhet publike. Domethënë janë dikon 7.966 fëmijë që vijojnë qerdhet publike. Ndërkohë që i kemi rreth 140 fëmijë, sepse rreth 6 viteve, domethënë 6 gjenerata ka 23 fëmijë, bajnë dikon 140.000 fëmijë. Kështu që neve na ngelet një pjesë e madhe e potencialit të pashfrytzuar si në aspektin ekonomik, si në aspektin shoqëror dhe si në secilin aspekt. Andaj për neve si deputet, si përfaqësues dhe jo vetëm gratë sa jemi këtu 42 në këtë legjislacion, po është e rëndësishme që me këto problematika të merren edhe burrat, që përbëjnë domethënë që janë 2/3 e parlamentit, të merren edhe ata që janë në qeveri, dhe në herave të tjera, të mos kemi tryeza të tilla dhe konferenca të tilla ku ne dominojmë dhe flasim për problemet të cilat gratë ja takojnë çdo ditë, po të bëhemi bashk dhe të krijojmë zgjidhje, sepse unë konsideroj që një përmirësim i pozitës së gruas është përmirësim i jetës së të gjithë qytetarëve dhe është progres shoqëror cilin ne dëshirojmë me pa. Andaj bashkarisht po mundohemi që me i përmirësu këto politika dhe me i përmirësu gjendjen e gruas në përgjithësi, sepse me të vërtet konsideroj që nuk jemi në një gjendje të mirë dhe nuk mujmë me u vetë kënaq me atë se si kemi qenë para disa viteve ku jemi sot, duhet me pa gruan fshat dhe gruan qytet, të cilat më të vërtet e kanë të pamundshme dhe siç e thash edhe një herë duhet me zgjedh në mes të asaj se a dojnë me qenë nana apo dojnë me i rujt vendin të punës. E statistikat tregojnë se gratë kemi më të shkollume. Domethënë në përgjithësi si në universitetet publike dhe në universitetet private, 7 deri në 8% ka studente më shumë të gjinisë femërore se sa të gjinisë maskullore. Do thotë nuk është që nuk po kanë vullnet, ato po shkollohen, po i kryjnë studimet, mirë po ne si shtet nuk po ju krijojmë kushtet e duhura që ato me u aktivizu më tepër. Ju falenderit shumë. Faleminderit shumë gjithashtu për fiks 5 minuta në fjalim. Vazhdoj me zonin Time Kadriaj. Faleminderit dhe përshëndetje për të gjitha. Është kënaqësi sot kur shoh burrat minoritet zoti kryetar. Faleminderit që jeni kaq pak, edhe një herë me dominu na gratë, po më duket më mirë parlamenti me qenë në nivelit të tillë ku dominojnë gratë, se besoj se punë kishim pas më shku më mirë dhe më rregull, sepse besoni zonja të nderuara, gratë deputeti janë tepër më të përgjithshme se sa burrat, qoftë në amandamentim të ligjeve, qoftë në mbikëqyrjen e zbatimeve të ligjeve. Për mos me thonë barazi gjinore, unë si një re po e marr për shembullit tim personal, duke mos e duruar diskriminimin, jo atër gjinor, po kolektiv shqiptar, unë kam shku në luftë bashkë edhe me shoqet e tjera, që kur bohet pas lufta, mos kenë të drejt burrat me na thonë, nuk mes me qenë të barabartë, sepse ne jemi të barabartë, nëse kemi qenë të barabartë, në luftë dhe në kushte të vështira duhet me qenë të barabartë edhe pas lufte edhe në këtë institucionin e demokracisë.
Kosova ka avancuar në të drejtat e minoriteteve. Mendoj se Kosova është model i respektimit të drejtave të minoriteteve dhe vendet tjera demokratike duhet me marrë shembull. Sa kemi bo për të drejtat e grave? Besoni të nderuara zonja, nëse s'kish qenë kuota gjinore, parlamenti në vitet e para kish qenë krejt burra këtu, dhe po ashtu i kishim pas krejt ministra këtu, edhe krejt parlamentarin burr, edhe ministrat burra, kështu që nuk ish dit ku është mbet gjysma e popullsisë, ku është mbet 51% e popullsisë që janë gra. Mirë që ka ekzistuar kuota gjinore dhe ne i falenderojmë ose Bernat Ko që ka punuar shumë dhe që me anë të kuotës biles paku kemi arrit që 30% e grave me qenë të përfaqësuar në kuvendin e Kosovës. Mirë po gradualisht tash me avancimin e demokracisë kemi gra që nuk e din çka është kuota gjinore. Shumica e grave sot që janë në kuvendin e Kosovës nuk janë të zgjedhura me kuotë gjinore, po janë të zgjedhura me votën popullore, me votën që e kanë marrë nga qytetarët e Kosovës. Një rol të rëndësishme në avancimin e agjendave gjinore e ka NDA-ja, e ka USAID-i, të cilat qysh në fillet e para kanë organizuar takime me gra deputete, kanë organizuar takime me gra të nivelit lokal që kanë qenë asambleiste, po dhe bashkarisht ne gra deputete kemi bashkëpunuar ngushtë për javën e gruas dhe kemi thonë që në javën e gruas të përfshihen gratë nga gjitha rajonet, jo veç gratë nga Prishtina dhe nga qendrat e mëdha, po edhe nga ato vendet rurale në mënyrë që edhe ato të shohin të përfitojnë nga agjendat gjinore. A është bë mjaft për agjendën gjinore? Është bë, ne kemi ligje të mira, po sa po zbatohen ato ligje. Dhe ne kemi obligim si deputete, proposa mandamentimit të ligjeve, monitorimin e zbatimit të ligjeve. Dhe si grupi grave deputete kemi funksionuar shumë mirë. Sa herë që jemi mbledh, ne kemi arrit me pas rezultate, sepse kur kemi kundërshtuar ndonjë nismë që s'është përshtat me agjendën gjinore, kemi arrit me bë sepse se kemi pa nga prizmi politik ose nga partia politike që e përfaqësojmë në kuvendin e Kosovës, po jemi angazhuar në agjendat gjinore si gra, pa parti politike dhe shpeshherë kemi arrit rezultat. Unë mendoj që praktikat e tilla duhet të vazhdojnë dhe ne të luftojmë për të drejtën e grave. Sa herë që vjen ndonjë vend, ndonjë projekt ligj në kuvendin e Kosovës, mblidhemi si gra dhe e shikojmë në perspektivën gjinore. E shikojmë edhe në perspektivën buxhetore për gratë, se sa po dahet buxhet për gratë, për organizatat e grave, për shoqërinë civile, dhe besoj që atëherë kur fokusohemi dhe debatojmë e arrijmë një rezultat. Po ashtu unë du me falendru NDA-n sepse është formuar rrjeti strategjik për barazi gjinore dhe kemi një nismë shumë të mirë ku po kërkojmë që ligji për zgjedhje lokale dhe ligji për zgjedhje nacionale me u harmonizu me ligjin për barazi gjinore. Dhe ndoshta në perspektivën e afër, në listat zgjedhore me qenë 50% gra dhe 50% burra dhe kështu kjo kuotë do t'ja mundsoj që sa ma shumë gra me qenë të përfshira edhe në zgjedhjen në nivelin lokal, po edhe në nivelin qendror, po një është porosia ime. Ne duhet të angazhohemi sa ma shumë, të angazhohemi maksimalisht për të drejtën tonë dhe me punë dhe me angazhime të arrijmë ashtu siç kanë arrit edhe shumë deputete edhe shumë gra që janë lidere në Kosovë. Faleminderit dhe faleminderit NDA-s për përkrajen. Faleminderit shumë, gjithashtu fix 5 minuta, kështu që po vazhdojmë tek panelisti i fundit, zotri Fridon Lala. Fillimisht me na treguan është qyshor që në këtë vend garant jemi mësuar me një konstelacion komplet ndryshe gjinore, tash me qenë minoritet nëse mund të më desha me tek që po du manku për mungesë barazisë gjinore në panel. Faleminderit Erblin, nderuar kryetari i kuvendit, nderuar panelist, nderuar kolegë deputet, të nderuar ambasador, pjesëmarrës dhe përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile. Është kënaqësi që sot së bashku të manifestojmë mbylljen e javës së gruas, e cila porastis edhe tjetë në ditën ndërkombëtare të demokracisë, 15 shkurtin, ditë kjo që manifestohet tash 13 vite nga Kuvendi i Republikës Kosovës dhe kur më mirë se sot do të na kujtohet që obligimet që kemi karshi barazisë gjinore në mënyrë që të arrijmë të jemi një demokraci zhvilluar dhe progresiste.
Unë jam në mandatin tim të parë si deputet, ndoshta nuk mund të flas shumë për rrugtimin legjislativ që është bërë në aspektin e politikave gjinore, mirë po mund të flas për vullnetin e madh që kemi dhe obligimet dhe kontributin që japim që të arrijmë një shoqëri ndoshta gjithëpërfshirëse, jo vetëm në aspektin gjinor, mirë po edhe në aspekte tjera. Kur flasim për barazi gjinore, gjithmonë më kujtohet një historie e vjetër kur një djalë i ri e pyet atin se çfarë do të thotë të jesh burr. Dhe në përpjekje që babai të jetë i shkurt dhe i sakt, i thot djalit që të jesh burr do të thotë të kujdesesh për familjen dhe të jesh përgjegjës për ta. Dhe menjëherë djali ja kthen që shpresoj që kur të rritem të bëhem një burr i fortë si nana. Ky rast pasqyron një të vërtetë të përditshme të familjeve tona ku historikisht gratë kanë luajtur një rol kryesor vibrant dhe tepër të rëndësishëm në formësimin edhe zhvillimin e familjeve tona si institucione të para me të cilat jemi përballur në jetë. Dhe nëse me këtë mendësi vlerësojmë rolin e grave në familjet tona, po besoj që edhe ofrimi mundësive në gjitha proceset vendimmarrëse, mirë po edhe në institucione për gratë që është hapësirë e merituar dhe nevojshme do të na ndihmonte që të arrijmë një demokraci shumë më të zhvilluar. Por rastet individuale të suksesshme ndoshta nuk e pasqyrojnë gjendjen e vërtetë që është për sa i përket barazisë gjinore, mirë po në raste të tilla po besoj që përtej pyetjeve të sasiore dhe cilësore të përvacimit është mirë ti përmendim për shkak se në një shoqëri apo demokraci të re siç jemi dhe fragjile, këto raste të suksesshme më shumë janë simbolik që i motivojnë vajzat e reja dhe gratë e reja që të jenë më kërkuese në jetë, për shkak se jemi shteti i parë në rajon i cili ka pas një president e femër dhe po besoj që për ta dëshmuar që ka qenë jo vetëm koincidencë, ne sot kemi një grua tjetër në krye të shtetit dhe po ashtu gratë kanë qenë në pozita të forta vendimmarrëse, kanë treguar leadership jo vetëm në politikë, mirë po edhe në sferat tjera jetësore. Po besoj që vetë numri deputetëve gra në këtë legjislacion flet ndoshta për sa i përket angazhimit të grave në politika gjinore, mirë po gjithmonë duhet ta kujtojmë që targeti në këtë rast gratë dhe problemet e barazisë gjinore nuk janë vetëm probleme të grave. Unë jam i tharë që deputet burra, mirë po edhe vendimarrësit burra sa më shumë të angazhohen jo vetëm në diskurs, mirë po edhe në proceset të cilat na ndihmojnë që si shoqëri të shkojmë përpara dhe të arrijmë atë që ne sot po synojmë të jemi një shoqëri e cila është gjithëpërfshirëse në aspektin gjinor. Në këtë kontekst, po besoj që NDI dhe shumë organizata të shoqërisë civile kanë bërë një punë shumë të madhe me gra, sidomos në motivimin e tyre për të marrë pjesë në proceset politike, se themi drejtën, skena politike ka degraduar viteve të fundit në Kosovë dhe sot është shumë vështirë me bindë dhe një burr suksesshëm që të kyçet në politikë. Lërë mu me gra duke parë domethënë se si kemi përfunduar si shoqëri. Kështu që po besoj që përtej dallimeve profesionale, partijake dhe ideologjike, problemet gjinore janë probleme të gjithë neve dhe secili nga ne duhet të angazhohet, të punojmë së bashku në mënyrë që të arrijmë synimet tona. Ju faleminderit. Faleminderit shumë. Unë kisha bërë një pyetje, kisha prit ndoshta rreth 1 minutë secila me tregu se në këtë rast dhe fritoni këtë pjesën e perspektivës gjinore gjatë procesit politik bërjes. Parlamenti i Kosovës, sepse edhe unë vetë nuk e jam i sigurt nëse ekziston një qasje e tillë që para një propozimi të një draft ligji apo shqyrtimi me marrë një opinion të një eksperti të përfshirjes dhe perspektivës gjinore. Për shembull, edhe pse duket kanjëherë që çdo ligj nuk duhet me pas perspektivë gjinore, por në realitet duhet me pas paku me marrë parasysh. Mundet me qenë një ligj për menaxhim të ujrave apo çfarë do ligje të ngjajshëm, a ka në komision apo një kërkesë, nëse mund ta quajmë zyrtare, që para se të del në votim me pas edhe një mendim të perspektivës gjinore, a ka në ndikim tek gjinia femërore në këtë rast. Pra, si parlament a funksionon që nëse në çdo draft ligj në për komisione me pas një opinion, a kemi ekspertë të cilët i kuptojnë këto dhe dhojnë edhe hulumtime bojnë edhe dhojnë mendime si duhet të ndryshohet ligja apo të adoptohet të pas parasysh këtë perspektivën gjinore. Apo i mshoni shablon që shdojmë kështu se mirë është. Faleminderit shumë për pyetjen. Në Kuvendi i Republikës Kosovës, përveç kësaj salle që shihet në televizion, ka edhe mekanizma tjerë përcjelljes. Në kuadër të Kuvendit të Republikës Kosovës është zyra edhe për hulumtime. Shumë deputet në rastet të caktuara kur dojnë me inicu një projekt ligj ose një draft ligj,
ata fillimisht në shumicën e rasteve i drejtohen zyrës për hulumtime brenda kuvendit. Duke ditë procedura se në për çka po kalon ligji, sepse çdo ligj pastaj shkon edhe në dëgjim publik, ku ftohen palët e interesit për dhënë mendime. Unë mendoj që këta mekanizma janë të mjaftueshëm për të marrë opinionin ose vërejtjet ose këshillat ose sugjerimet qoftë edhe për pjesën e barazisë gjinore në këtë rast ose përfshirjes gjinore të ligjet e Kuvendit Kosovës. Deri me tani, Kuvendi Republikës Kosovës nuk ka pas pengesa dhe mangësi përse u përket hartimit e ligjeve. Çdo ligj që është miratun këtë kuvend është i harmonizuar me standardet evropiane, sepse deshëm apo s'deshëm ne kemi mekanizmat vendore ndërkombëtar mbikëqyrës të cilët i monitorojnë hartimin edhe aprovimin e këtyre ligjeve. Nëse eventualisht vrejet ndonjë projekt ligj që është diskriminues ose që nuk është me standarde dhe regulativa evropiane, atëherë kemi pas raste kur është dorëzuar edhe në kushtetuese dhe kemi marrë opinionin të kushtetuesës. Kështu që për këtë ju garantoj që procedura ndiqet në vazhdimsi. Faleminderit. Faleminderit shumë. Unë mendoj që duhet me shku një hap tutje, sepse mekanizmat ekzistues definitivisht që nuk mujmë me thy ligjin sa i përket çështjeve teknike. Mirë po, kemi shembull ligjin për financim partive politika, ka pas një opinion qysh ai ligj ka me ndiku specifikisht te një grup specifik gjinor të gratë. Pra, përveç hulumtimeve me kërkesë prej deputetëve, a duhet që çdo ligj me pas çat perspektivën gjinore përtej mekanizmave ligjor që është 30%, 50% që nuk e dyshojmë. Mirë po kualiteti i ligjeve, a është perspektiva gjinore pjesë përbërse e diskutimeve para se të propozohen mekanizma, përveç çështjeve aspekteve ligjore e kam fjalën. Nëse më lejohet si kundër replik këtë rast, e thash sa i përket anës teknike, procedurale, ligjore jemi në rregull, mirë po, edhe sa i përket pikërisht tek ligji për çka po folni ju, unë mendoj se ekspert më të mirë për me dhënë mendim tek buxhetimi i partive politike nuk ka se vetë gratë deputete dhe pjesëmarrëse aktive në politikë me shumë mandate, të cilat janë ballafaqu me pabarazi të mëdha gjatë fushatave zgjedhore dhe gjatë kampanjave elektorale. Prandaj konsideroj që kuvendi ka kapacitete të mjaftueshme në raste të tilla brenda për brenda, pa pasur nevojë të shpenzoj për ekspert të jashtëm. Gjithsesi, çdo ekspertizë është e mirëseardhur dhe i duar trokasim, sepse funit ne s'kemi me zbulu rrotën, kemi me përshtat politikat edhe standardet, të cilat normal janë të përshtatshme për shtetin tonë. Kësha pos qef me ndi dhe mendimin e përfaqësuesve të grupeve tjera, po. Faleminderit shumë, në fakt për atë çfarë ju po flisni, ne kemi këto mekanizmat klasike në për të cilat kalojmë ligjet, po nuk është që kemi kapacitetin e kuadër të parlamentit të cilat kishin me e pa, edhe me analizu një ligj për perspektivës gjinore, se çka ka me ofru ai ligj. Ju e dini në vendin tonë, dhe më thonë ligjet hartohen nga qeveria, institucionet qeveritare dhe sillen, aprovohen në qeveri dhe mandej sillen në kuvend, ku ne në fakt, dhe më thonë, bajmë ato ndryshime tona brenda kompetencave që kemi në mes të dy leximeve. Në Kosovë është folë shumë është koncept i ri, po me gjithat kanë kalu disa vite që po merremi me buxhetimin gjinor. Janë fakt USAID dhe plot organizata tjera të donatorëve ndërkombëtar, të cilët po mundohen me ngrit kapacitetet në kuadër të organizatave buxhetore, që na kur e bëjmë ligjin e buxhetit, që është ligji më i rëndësishëm që domethënë e përgatit qeveria dhe aprovon kuvendi, që me e pa perspektivën gjinore. Dhe është pikërisht këtu ajo që unë fola ma herët, dhe me thonë ka shkon buxheti, a shkon buxheti në sallat e sportit, ku mandej ka me u shfrytzu kryesisht dhe me thonë prej gjinisë mashkullore, apo shkon buxheti në qerdhe, ku na keme i qu fëmin qofshin vajza djemata, mirë po me një farë mënyrë ka me e përmirësu jetën e grave të cilat janë në shtëpi dhe duhet me u mbajtë. Dhe t'ju them të drejtën, fatkeqësisht edhe sot e kësaj dite na nuk kemi arrit me pas kapacitetet të tilla, që me pa se cilin projekt dhe se cilin investim kapital se qysh ai ka me ndiku në përmirësimin e një grupit të caktum shoqëror, një gjinie ose një, do me thanë, gjinis femrore ose gjinis mashkullore. Kjo është për shkak edhe të situatës në cilën gjindemi ne. Do me thanë, ne përballemi që nga pas lufta, jemi përballë me krizat ndryshme, vend totalisht i shkatërruar, pa shkolla, pa rrugë, pa infrastrukturë, sot përballemi me inflacionin, me krizën energjetike. Edhe t'ju them të drejten, nuk është që edhe kem hapësirë që të mendojmë edhe këndej. Po, ka ardhë koha që pas përfundimit dhe më thanë të një niveli të infrastrukturës që ne t'i kthejmë sytë pikërisht këndej. Shohim se qysh na mujmë me kriju
kushte më të mira për një pjesë shumë vitale të shoqënisë, të cilën po e lajmë të pashfrytzuar. Faleminderit. Faleminderit shumë. A kemi edhe tjerë komente po? Faleminderit për pyetje, e thash më herët edhe po e potencoj. Komisione parlamentare varet prej cilit komision parlamentar je si pjesë, sepse secili deputet duhet domosdoshmërisht të qenë pjesë e një komisionit parlamentar. Mirë që përpas lufte, ligjet që bëhen në Kosovë ose projekt ligjet që sjellën Kuvendin e Kosovës duhet me pas edhe një opinion, ajo në harmoni me ligjet e Bashkimit Evropian. Dhe ne me patjetër e kemi që ligjet me qenë të harmonizuara me legjislacionin e Bashkimit Evropian. E kemi me patjetër. Ndërsa pas çdo projekt ligji që sjellet në Kuvend, pas kalimit të parë, në lexim të parë në komisionet parlamentare dhe në Kuvendin e Kosovës, organizohen dëgjimet publike për kategoritë për të cilat bëhet ai projekt ligj, sepse në fakt nëse është një ligj për cilën do të qoftë, edhe ato i marrim të gjitha në dëgjim publik, i marrim të gjitha opinionet ligjore, i marrim opinionet nga kategoritë e caktuara se si duhet të punohet një projekt ligj. Po megjithatë, komisionet parlamentare kanë buxhet dhe kur është një projekt ligj i rëndësisë së veçantë, kanë të drejtë të angazhimit të ekspertëve vendor për shkak që me e ndihmue Kuvendin në amandamentimin e një projekt ligji. Shpeshherë kemi edhe organizata të tjera ndërkombëtare të cilat e përkrojnë punën e komisioneve dhe të Kuvendit dhe varësisht prej agjendave i përkrohen edhe komisionet parlamentare në amandamentim të projekt ligjeve. Faleminderit shumë. Para se me vazhdu tek një ose dy pyetje që mund t'i marrim nga publiku, Fridonja dhe shipet diçka për këtë pjesë apo po vazhdojmë me pyetje? Po. Shkurt, padyshim që në Kuvend është më organizuar ky aspekt për shkak se dhe monitorimi është më i madh. Mirë po besoj që në një kaos të tillë duhet të veprojmë edhe në hapësira të tjera vepruese që kemi, duke nisur prej subjekteve politike, dhe përmendë ligjin për financimin e subjekteve politike, unë sfundmi në bashkëpunime dhe në biseda me organizatat shoqërisë civile të cilët janë më ekspert në politika gjinore, kam pa që të një pjesë e subjekteve tona politike ndoshta si indirekt e neglizhojmë le të themi financimin e aktiviteteve të grave brenda subjektit politik, apo gonjam duket e përmendje edhe gjatë fushatave si privilegjohen ndoshta më shumë burrat me aktivitete dhe financohen më shumë se sa gratë, kështu që edhe në hapësira të tjera vepruese, jo vetëm në ato hapësira ku ndoshta monitorimi është më i madh dhe ligji është pak më i aplikueshëm, është mirë që secili prej neve ngrisim zonin dhe ta shtyjmë para këtë kaos. Faleminderit shumë për këtë input. Po i marrim dy pyetje, mirë po mundeni ose me drejtu pyetjen individualisht tek ndonjëri nga panelistë, por nëse janë pyetje të përgjithshme moderoj që s'pako ato dy pyetje të përgjigjen s'pako dy prej panelistëve për secilin prej pyetjeve. Kemi pyetje? I bardh dur më herë dika. Dy, po. Faleminderit, Liri e luta nga komuna e Kaçanikut. Përshëndetje për të gjithë edhe një herë shfrytëzoj rastin që t'ju uroj gjithëve 15 shtatorin ditën ndërkombëtare të demokracisë, se uroj sot e tutje që të kemi një demokraci të mirëfillt, një demokraci pa diskriminim, ashtu siç edhe po ndodh tani, më vjen shumë keq ta ceki, por kohën e fundit siç e keni pa dhe jo kemi pas shumë dhunime, vrasje, fatkeqësisht dënimet për vrasje kanë qenë shumë të ulët. Kam një pyetje për zonjën e Shqipe Mehmeti, Selimi, sepse përmendi që në statistikat në nivel të përgjithshëm të pjesëmarrës e grave në proceset vendimarrësve është shumë e ulët. Deshta me pyet si parti më e madhe në vend, cilat janë mekanizmat që jo si parti keni ndërmarrë që ky rezultat që të jetë më i lartë. Faleminderit. Po marrëm edhe një pyetje pastaj I kthemi kësaj, kështu që e kemi më lehtë. Pyetja e dytë ka. Përshëndetje të nderuar. Unë jam Marta Makulli Kadriu. Mendoj që gratë gjithmonë kanë qenë barcet historisë, edhe si e tillë kam një problem, kam një gjë që më brengos shumë, diçka që lidhet me popullin tim. Dua të flas për një problem më saktë, me thonë për një padrejtësi që po ju ndodh shqiptarëve në komunën e Medvegjës. Për pasivizimin e adresave si formë legalizimit pastrimit etnik në komunë Medvegjës, atje po ju mohohet e drejta njerëzve, e drejta e pronësisë, e drejta që t'jem pronar të atyre tokave. Me ligjin e pasivizimit, që po paraqisin para bashkësisë Europiane,
Një verzion kishe po pastrojnë listat pas një periudhe post konfliktuale që kemi pas, pasivizimi i adresave, po ndryshon strukturën etnike atje. Në fakt Medvegja po na bëhet një qamëri e dytë. Kjo është frika. Këto vendime mendoj që janë edhe antikushtetuese dhe anticivilizuese. Edhe ky proces është selektiv ndaj shqiptarëve në atë pjesë. Çfarë po bën faktori ndërkombëtar, çfarë po bëjmë ne për këtë problematik. Kjo pasivizimi i adresave në Medvegj është... A falë që po ndërprej, na duhet edhe pyetje, po dhe me dalë në temën për cilën jemi të diskutuar. Di që temë shumë e rëndësishme, definitivisht mirë, por na duhet me u koncentru pa. Unë fillimisht po kërkoj falje, sepse është shqetësimi im si gru që jam. Faleminderit. Mundeni mi adresu... Po i drejtohem me qenë se ka bagazh, deputetës Ganimetës, Musliut, ka bagazh politik edhe ka shumë mandate, po i drejtohem asaj. Me pyetjen time. Faleminderit. Kërkoj shumë ndjes. Faleminderit. Okej, te çështja e parë, mekanizmat, ndoshta kjo pyetje pse ishte e drejtuar tek zonja shqipe si partia më e madhe, po ndoshta shumë shkurt, cilat janë mekanizmat partijak, apelojmë veç me vëvën, okej? Cilat janë mekanizmat partijak që në farë mënyrë promovojnë përfshirjen e gruas ose edhe thjesht qasjen edhe perspektivën gjinore edhe në politikë bërje edhe në funksionin e partisë. Shumë shkurt e pastaj dalim te pyetja tjetër. Faleminderit për pyetjet. Nëse unë e kuptova drejt zonjën për pyetjen që ma bëri mu, ishte se qeveria saj përfshin gratë në vendimarrje në lidhje me apo Cilat janë mekanizmat e partisë më të madhe në vend për me avancu çështjen gjinore, po edhe qasjen përfshirjen e grave. Si parti më shumë po besoj. Statistikave të cilat i dhash unë. Unë i dhash statistikat për gjithë përfshirjen e grave në sektorin e sigurisë në vend. Sektori i sigurisë në vend, ato statistika që i pam, nuk është që vetëm tash qeveria çfarë masa mund të marrë dhe mund të ndryshoj numri i gjithë përfshirjes tyre. Unë mendoj se është një proces i gjerë shoqëror që duhet i vendisoj femrat që t'jenë pjesë aktive në shoqërinë vendimarrje, në ushtri, në polici, edhe në shërbimin korrektues, duhet ta shohin veten më të fuqishme që të përfshihen, sepse mos t'jenë indiferente se këto janë punë të meshkujve që duhet të përfshihen vetëm meshkujt, po janë punë që duhet t'jenë edhe femrat e zonja dhe të përfshihen aktivisht në ushtri, në polici dhe t'jenë të zonja që t'i dalin zot këtij vendi dhe detyrave cilat i jepën atë. Faleminderit shumë. Pi partive tjera për këtë çështjen e përfaqësimit dhe mekanizmave të brendshëm për avancim të aspektit gjinor si jo, a shkojmë te pyetja e dytë. Sa i përket avancimit gjinor brenda mekanizmave partijake përfaqësues qoftë në vendimarrje, Partia Demokratike e Kosovës në zgjedhjet lokale ka dhënë një shembull shumë konkret ku në shumicën e komunave bartësit e listës zgjedhore ka vendosur gratë, po ashtu në shumicën e komunave që ne i kemi fituar zgjedhjet, gratë janë kryesueset e asambleve komunale dhe një numër i madh i grave dhe vajzave sot menaxhojnë me drejtorate të ndryshme brenda komunave dhe në aspektin qendror, po ashtu na kanë takuar 2 komisione parlamentare, njërin prej tyre e udhëheqi unë, kështu që na ka ndodhur me bë 50% barazi në këtë rast, sepse kemi vetëm 2 komisione, njërin udhëheq për atë shalla dhe njërin unë, edhe pse brenda komisionit tash pi tregoj Fridonit, që shpondina unë në çdo mbledhje të komisionit që jam vetë sekretare e komisionit, se ta punim keq vetëm këtu panel. Prandaj e tham që tendencat ka për rritjet e përfaqësimit të grave brenda partisë dhe atyre pjesëve ku ne menaxhojmë me komunat. Sa i përket pyetjes së parë, nëse më lejohet, kisha vazhduar me pyetjen e dytë. Okej. Shkurt e gjatë, çfarë so duhet. Unë falenderoj zonjushën apo zonjën e cila ma drejtoi pyetjen sa i përket çështjes së Medvegjës. Sinqerisht unë e përgëzoj për guximin për ta bërë një pyetje të tillë në një panel siç është ky sot dhe në një audiencë siç është kjo sot e pranishme dhe ne nuk duhet të ngurrojmë, të shfrytëzojmë çdo moment dhe çdo situatë që ta ngrisim zërin për sensibilizim të opinionit, në rand të parë të opinionit ndërkombëtar, sepse në atë pjesë të globit, ose fatkeqësisht që është jashtë kufive tonë, ata njerëz atje që janë bashkëkombas tonë,
çdo ditë privohen nga të drejtat e tyre elementare. Unë kam pas fatin që në mandatin e parë si deputete, vizitën e parë shtetnore që një përfaqësues e shtetit e viziton Preshevën, kam qenë unë si përfaqësuese e deputetëve të ri atëherë, dhe unë sinqerisht ja u tham, jam të merru me atë se çka kam pa në atë pjesë. Shqiptarëve në atë pjesë i mohohet çdo e drejtë, nga e drejta për flamurin, nga e drejta për gjuhën, nga e drejta për adresën, nga e drejta për shkollimin dhe gjithçka tjetër. Prandaj në rrethana të tilla cilat jemi dhe në pamundësi që të marrim vendime për atë pjesë, ne nuk duhet të ngurrojmë që ta sensibilizojmë opinionin ndërkombëtar dhe të kërkojmë për ata shqiptarë atje të drejta, atë sa kanë serbët të drejta në Kosovë, sepse përderisa ne një shtet i sapo dalur nga lufta kemi arritur që të garantojmë të drejta për serbët në Kosovë, do duhet që edhe shqiptarë në Serbi t'i gëzonin po ato të drejta që i gëzojnë serbët në Kosovë. Respekt. Faleminderit shumë gjithëve. Shkojmë. Me këto dhe përmbyllim këtë sesion, unë pëtu mi falenderu gjithve që ishit në panel dhe që i ndohet mendimet e juja, po besoj që kjo është një mundësi e mirë që me vazhdu luftën për barazi gjinore dhe mos ndalim e këtu, dhe falenderojmë gjithashtu edhe organizatorët NDI për këtë diskutim. Falenderit dhe kalofshi mirë. I want to thank the fantastic panelists and the wonderful questions and discussions, and Erblend for your very generous, wise moderation, and thank all of you for hanging with us. It's almost 6:40, so we got started late, and I really appreciate the questions and all of you for participating on that. I'm just going to very briefly thank those of everyone who has helped us and just emphasize the importance of the Week of Women, overarching theme, defending democracy, inclusion matters. We've had amazing months since the spring and dealing with addressing some of these key issues at the local level at our opening conference and today. And I want to thank the participation of all of you who have been in the program. I want to thank Congresswoman Dina Titus for joining us, the Robert Boudreau from the European Parliament, and especially Ambassador Bowman for being with us, for your insightful comments on the importance of combating violence of women, and Canada for setting such a great example of actually achieving gender equality on so many levels, and for making the special trip to be here. Particularly grateful for Speaker Canusa's extraordinary support for this event and commitment to working with NDI, all of this. Members of Parliament for being with us, and the terrific moderators, Nayeli and Erblend. We are proud of what we've achieved and want to just thank USAID again, Carrie for joining us, Albana, of course, for your incredible partnership with us. The other partners, 26 different local international organizations, some of whom are here with us today, in addition to Canada Fest and UN Women. Thank you so much. A variety of other governments, embassies here in Pristina. And of course, let's give a round of applause to the amazing NDI staff who pulled this off. Thank you so much. The tireless work to pull this off is really, thank you all, and we couldn't do it without you. Today's been a powerful testament to the people of Kosovo's determination to keep this country on the path to gender equality and create a truly inclusive institution here. We hope to see all of you again next year, and thank you for being on such an amazing participation in Week of Women. Happy Democracy Day, and I'll just end with one of my favorite quotes from Madeleine Albright. She said, "I believe in democracy because democracy is the only system that believes in us." And on that note, I invite you to a wonderful reception out in the entryway. Fala, thank you so much.